Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Sali Berisha, drejtues i koalicionit Bashk Fitojmë dhe drejtues i opozitës, është sot në studion time. Zoti Berisha, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit. I lodhur duhet jeni se fushata... Kënaqësia është imja. Njëherë kemi ikur, më kujtohet mua që të ndoqim në një fushatë, vite, shumë vite më parë, Pogradec të kapëm, dhe pastaj shkuam dhe në Gjirokastër, po kërë një 15.000 tinje me se mbajmën të unë, dhe pastaj u këthujem dhe kemi fjetur 2 ditë dhe 2 netë. U këthujem se ti aksidentalisht i ke në një aksident që ndodhi në... Ndodhi një tragedi në Prespë. Ti u këtheve dhe ne erdhëm. Tragedi është gjithmonë tragedi, po dhe ne drejtasaj ishim në qofë se do vazhdonim me mitingjet tjera. Po publiku pyet, po ti ju li shbën në këtë moment me doktorin? Ishim në aktivitet të doktorin, se ti mendon tani se njeri u bashkojt me një njeri dhe ri gjithmonë me të. Jo, nuk është shu, ne ishim në punë. Ishi shumë gazetarë. Njeri prej tyri isha unë. Se ti tani... Mund të... Ta fillojme emisionin... Jo, mund të fillojme batuta emisionin. Apur për mediat në atë kohë. Nuk kishte kur... Kishte kaseta, nuk kishte kaseta. Kaseta ndoshta kish, po që... Jo të kësaj mase. Jo të kësaj mase. Vetëm për të shënë. Tani, emisionet me doktor Berishën janë të thjeshta, por dhe të vështira. Janë të thjeshta sepse është Sali Berisha, por janë të vështira sepse Berisha, kur i duhet... Ja, thashon një emision kër ishim kohëmë për para bashkë, përgjigjen edhe nuk e lidhë shumë me pyetjen. I bashkon të dyja, po, në një lidhje shumë të rëndësishme edhe mund të mosketë. Ndaj do t'ju lutesha kolegve të bëjnë kujdes dhe t'jenë me doktorin sa më hapur dhe të drejtë për drejtë që ne t'afitojmë të bisedë, jo t'afitojmë ne, po t'afitojmë si bisedë dhe shikusi të ndjekë të jetë interesuar vërtet. Për të realizuar emisionin, unë kam Lorenz Vangjelin. Faleminderit. Denis Dynjaja dhe Entona Bileka i faleminderit. Ndërkohë në lidhje direkte, në rritan se Jamini, bërgjia nëse e kam, ndimon. Se Jamini, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Ti e atje, ku doktori nuk vjen dot. Ja, përfajson. Ja, e, këto ditë ti duhet të përfajson doktorin aty sa ti esh. Po dhe duhet të këtesh, ore. Adere, fillojmë, doktor, me njërë me një pyetje dhe pastaj edhe disa sinkrone do kemi me një qarë kanë njërë. I hapur. I hapur. Tani, doktor, mua më duke të, po dhe kolegve të mi me qëfar bisedojmë këtu në studion tonë, edhe kemi fushatë edhe nuk kemi fushatë. Duket një fushatë e drejtë për drejtë politike njërë, nuk ka lidhje me zjedhë administrative, themi të drejtën, nuk ka lidhje për mua. Sigur jemi në zjedhë politike dhe jo lokale. Asë një rast dhe i tani ku të përplasen kandidatës. Ullën dy veda, kandidatët e Tiranës, po, edhe bisedojnë për halët e qytetit, si do bëhet, si mund bëhet më mirë, dhe populli pastaj i zjedhë këta. Jo, këtu tre njerëzit që të dalin tani dhe kanë zjedhje janë Sali Berisha që të kemi në ty këtu, Edi Rama dhe Ilir Meta. Tani, pse kjo absurditet dhe teatri madhë? Nuk po them që është fajuaj, por pse kjo, si e koncepton t'i këte? Kjo në pamjet parë, po jo vetëm në pamjet parë, por edhe në thellësi, është një konstatim për mendimin tim i vërtet. Sepse Edi Rama ka marë përsi për të fshehë dhe të vendos figurën e ti në gjdo aspekt, edhe atë lokal, edhe atë qëndror, që ka nuk ka ndodhë kur më parë, në sken, kur në njëherë, një lider kryesor në zgjedhje lokale nuk ka zënë billboardet e kandidatëve lokalë. Kurse ky ka shue gjdo hapsirë për kandidatët lokal, ka trajtua ata
si mister, si njerëz që nuk i nxjerr, që u kput diku thot shalqin, më e mira, tjetri thot gomar, tjetri thot kështu, tjetri thot ashtu. Pra, ka asgjësuar në krahun e tij karakterin lokal të fushatës dhe ka marrë përsi për gjithçka. Një, e dyta, ka asgjësuar debatin. Unë e kam ftuar, e ftoj dhe do ta ftoj, jo se unë kam ndonjë dëshirë të takohem me të, ja u them haptas, por unë e konceptoj se ka një detyrim para qytetarëve që politikani të konfrontoj mendimet dhe qëndrimet me kundërshtarin. Ai vet nuk vjen, kandidatët në absolute nuk i lejon, dhe kandidatët tan i kanë ftuar dhe i ftojnë kudo, sa që në njëherë më vjen të u them e di ç'bani, dilin mes sheshit qytetit, veni i karrige këtu i karrige dhe të vinë kush të doj të një gjoj dhe të flisti. Sepse kjo është bërë shumë absurde. Por njerëzit duhet në gjojnë qeveritarin e tyre vendorë, kryetarin e tyre tashmë në bashkisë, çfarë do bëjë ky? Po ata nuk dalin dot, sepse janë të zhytur gjerë në vesh. Dhe ndaj thot ai kipes, si e doni gomarin, e doni me vesh apo e doni me kurriz dhe kaq mbyllet kipja e kamzës. Kipja është i kamzës. I thot asaj tjetër se kjo thot është si shalqin. Kjo tjetra që është për ajo është një mafioze 24 karatëshe me treguar dosjet e saj ti metesh pa mend dhe u do e denancoj sigurisht. Kjo e Durrësit. Sako mos e pyet çfarë Sako. Sako është gjushi me pantollona. Me fustan. Gjushi me fustan, gjushi me fustan, fal. Është gjushi me fustan. Mos ki braki, do i dëgjosh. Po. Pra, në këtë kontekst, ai e ka shtruar fushatën e tillë. Natyrisht, çfarë do që të bëjë një rapal, nuk e nxjerr. Për shembull, në fakt në hapin e fushatës, ju e pat sikur ndonjëherë 15 kandidatë tan morën fjalë. Kudo aty ndoshta jo 45. Jo, 15. Dhe ata pastaj ikën në stadium, doktor. 15. Unë edhe kur vetë kam fjalën, shikoj Interin. Jo tani, se tani nuk jam më. Nuk po thënë. Një orë gjysmë dhe ikë me vrap. Dakor. Ati juve, ati vran njerëzit. Duhet të them që kjo është fushatë lokale. Ky nuk ka. Ky del, ky ka marrë gjithë billboardet, ka marrë gjithë, a del fillon, nuk len. Kënë dhe gjotë një fjalim, jep në një fjalim të në një qeveritari vendorë këj? Jo nuk jep këj. Në gjithë në një për i tyre në... Do të themin e, do të pjusim pse e bën këtë fushatë se mos i shkon për 7 kjo gje. Do të pjusim vonën për... Po të themu të i pa. Jo, do të pjusim për... Ose ka vonë, ose nëse... Se morali këtu, doktor... Jo, a i ka, shikam falë. Se ti mos e kërkon si krishtin këte, kupton? Simbol zorën, e mori lopatën, po u dojsh me lopatën. Se ajo lopata e kisht, ajo hapë shumë gjëra. Po me ato ka fituar dhe hapë, me timonin. Lopata e ka bishti mbrapa. E ka bravo. Me timonin, me shumë ato ka fituar shumë gjëra. E hoqë, jo, me timon, po, e timon tjetë, po lopata e ka bishti mbrapa. E tha, mos t'ja lana. Lopata me bishti mbrapa dhe ajo që hapë ta shtu e dite si grobë politike, për vetë në vetë. Për para se të ndryn kolegi, doktor, unë kam një moment të rëndësishëm për ta pyetur, të lutem. Pa tjetër, unë i hapur, zdo pyetur. Shiko, ku e kam unë. Cili ishtë mesajji, sepse unë do të them se ç'është mesajji Ramës në këtë fushatë elektorale, pas kësaj, por unë do atë di, cili ishtë mesajji kryesor me të cilin ju drejtojni qytetarve. Në këtë fushat, që unë të dalë aty, të dëgjoj doktor Berishën, kur them unë tani, them edhe njërës të shpistime, edhe njërës kalojnë në rrugë të gjithë. Ore, që është mesajji që përshonë sot, doktor Berisha, për këto zgjedhje? Cili është mesajji kryesor që ju jebni? Se të them unë që kuptoj nga kjo e Ramës. A mund të dëgjojmë tuaj? Një qeveri vendore krejtësisht tjetër. Ky është mesazh kryesor? Ky është mesazhi. A unë po e dëgjoj? Një qeverisje vendore... Atere unë po e dëgjoj krej doktor Berishës sot. Po, jo. Unë nuk e kam të kristalizuar këtë. Prit, jo, në falë, unë ku do them që ne nuk kemi një loj. Jo, sigurisht. Ja, kjo, u thema, zgjedhve, ne nuk kemi një loj me ata.
Dhe kjo fillon që ne paraqesim kandidat për një qeverisje vendore ndryshe. Pra, mund ta marrësh këtë, nuk kemi një lloj, mund ta marrësh disa në aspekte, por thelbi është kjo, qeveritar vendor, kandidat për qeveritar vendor, të votuar në primare, një standard që s'është realizuar kur, dhe që ka një program krejtësisht tjetër nga qeverisja gjersotme. Kjo është një ka një qeverisje vendore tjetër. Atëre, njëkohësisht rivendosje pluralizmit politik. Njëkohësisht rivendosje pluralizmit politik. Mund të rrim apo? Jo, jo. Ta mbaroj unë se tash kam dy vetë të ndryshme. Do të thonë një qeverisje vendore. Para se ndryshojmë kolegët, tash një qeverisje vendore pluraliste. Atëre. Okej, un këto nuk i kam patur shumë të qarta. Në gjithë ato amalgamë, gjëra që dëgjoj. Sinqerisht po them, ha? Dakor, dakor, ty s'ka. Tani kundërshtari juaj ka bazuar të gjithë fushatën në te ju konkretisht dhe te Ilir Meta. Duke ju konsideruar si halkën më të dobët, jo vetëm në këto zgjedhje, por në përgjithësinë politikë. Ja sinkroni. Ta ndjekim dhe ja ndua. Se si mund t'jesh akoma me non gratën, unë këtë se kuptoj, po them që ju vjen keq, thonë, në më mirë se të shi baca. I kak dreza, po mbetet baca. Edhe po shkojmë ke batë. Po s'ke as baca në ty, ke like Floririn, flet votimit. Jam bërë bashkë të dyja anët e zorës qore, edhe aji non grata, edhe like Floririn. Nuk ka derë që habet askun për ta, askun. Jo votë për majin ta. A të dhe mishë për top, për zorën qore. Se e mësova këtë jave ka mësuar që ja për disi i thonë zora qore. Zora qore më e poshtër s'ka. Të zjen ata të cilët janë aty jo për të bërë punën. Ata janë sapun dhe detergjent për fytyrën që nuk lahet dot Saliut dhe Ilirit. Pra doktor, e njëjta gjë, këtë që po bën tani ky, ka ndodhur edhe në vitin 2021. Pra socialistëve ju rezulton që duke sulmuar ju, fitojnë pikë në publik. Argumenti është ky, Edi Rama është një keqje e madhe, por Sali Berisha dhe Ilir Meta, këtë ide e tyre kjo është. Edi Rama është e keqje, por Sali Berisha dhe Ilir Meta janë politikanë shumë të konsumuar dhe me katë të mëdha. Me këtë ka dalë ky, edhe sot. Jo, ka një gjë, ka një dallim të madh. Ma thuaj. Ka një dallim esencial. Po të analizosh me objektivitet këtë fushat, karakterizohet nga një frikë për vdekje politike e Edi Ramës nga i Sali Berishës. Karakterizohet një tipar kardinal i zhvillimit të këtyre dy muajve, është janë aktet të cilat demonstrojnë frikën fatale të Edi Ramës për Sali Berishën. Edi Rama shkoj në një rënan duke shkelur çdo parim, kushtetues, ligjor dhe çdo gjë për ta azgjësuar Sali Berishën në letra, në rregulla, në vendime, dhe i bëri këto nuk u ndal. Nuk u ndal nga frika e tmerrshme. Nga ana tjetër, ky njeri që sipas akteve që kreu, de jure e azgjësoi, ky njeri nga mëngjesi gjerëndark merret vetëm me Sali Berishën. Çka do thot Anibales? Ka dyshim. Anibales Anteporta. Kundërshtar të vërtet politikë e tij dhe i Meta. Jo, jo friku, jo kundërshtar, jo kundërshtar. Edhe frika. Jo kundërshtar. Por ai është në latin. Por ai ka ndërtuar këtë lërmë latinisht tani, lutem lëndi. Është vetëm një. Por ai ka ndërtuar këtë mënyrë. Jo, ai ka. Ai kjo është frymëmarrje për Ramën. Është frymëmarrje. Ai ka ndërtuar këtë si i mbytur që kapet në fijen e barit. Sepse çdo njeri e kupton. Ai normalisht, ai duhet thotë që ai s'ekziston, sepse ai i hoqi të gjitha, duke shkelur çdo ligj, çdo gjë, kundër tij. Pra, në këtë aspekt, ai nuk beson në asgjë nga ato që ka bërë se mund ta shqiptojnë. Dhe kjo, që është vërteta, mua më kënaq. Kemi hapur, se unë e shoh atë. Po, vim tani tek modalitetet që përdorë. E filloj me lopatën, hoqi dorë nga lopata, sepse e pa që duke rëmue, hape një gropë që mund t'i thoshin që është varri i tij politik. Edhe u tërhoq.
Mori zorën tani. Ka marë zorën, ja hoqen nga barku, e ka marë në gojë. Mendon dhe beson, se si që mashtroj me timone me qarishte, do të mashtroj me zorë. Si që shef, po bëhet gjithçka për të qartësuar se ai është në origjinën. Akumulimi gjithë pushtetit duart e ti, është origjina e kësaj drame që s'ka ekzistuar kur në disa aspekte, disa dimensione, nuk ka ekzistuar në asnjë luftë, në asnjë pushtim që përjeton Shqipëria sot. Në një disa aspekte. Angjeli, ndryn. Ta nisë me këtë të fundit, doktori, citoj frazën e famshme të senatorve Romak, Hannibal ante portas, si përfundoi historia? Vajti i vërtet Hannibali dhe portat. Unë do t'ju hetë drejtën për të... Vetëm një qasë, po jeni, po më dëgjohë një sekundë tani. Historia si përfundoi para... 2000 vjetë. 2000 vitesh, nuk ka rëndësi, nuk ka mbetë si përfundoi historia, ka mbetur Hannibales ante portam. Sepse Edi Rama ju ka dhënë edhe me atë që thati. Sepse Edi Rama është tmerruar, është i tmerruar nga unë. Dhe Edi Rama mendon si thirrje, si klithëm, por Edi Rama mori një, pati një takim, Lorenz. Pati një takim. Me? Me atë që e pati. Takim e ka plotë, dhe ju keni takim e plotë. Dhe ai takim, çfarë i tha? Ai që nuk ju takon juve. Ai, pikrish, pikrish. Ata që vime atë pashaportën, pikrish, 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 ai, çfarë i tha? Për zotin e... Ska bërë, po. Çfarë i tha? Po? Atë mesaj që normalisht duhet a ipte privatisht, shkeqësia e ti e dha dhe publikisht, dhe jo pa qëllim. Çështja me Gonigal është në hetim të hapur, është hetim i hapur penal. Dhe direkt pyetje e lidhur me kryeministrin. Gjyqi, për shembull, po të mos e donte, i çonte fjalë gazetarës vetëm për këtë temë, mos më pyet. Ose po të mos donte, po të mos ishte kështu, thoshte, ai s'ka punë me kryeministrin. Doktor, këtu sërish pra, jemi në fundin e spekulimeve, sepse jo, jo, nuk spekuloj fare, jo nuk spekuloj fare, jo. Nuk e dim çfarë ka ndodhur. Jo, ai fakt është se çfarë thotë Escobari për ju, jo se çfarë është. Jo, për mua ta them unë vetëm viunte çfarë thotë për mua. Jo, duhet ju them. Jo, në këtë fushat që insiston zoti Rakipi. Vi un aty çfarë thotë për mua. Në këtë fushat politike që insiston zoti Rakipi. Ju ka dhënë kundërshtari juaj një seri betejash të vogla. Ju ka futur në betejat për Vulën, për Selin, jo, për emrin. Jo, jo, ka thyr çdo parim aty. Dakor, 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 dakor. Jo, e, po. Ju ka bërë të luftoni këto betejë të vogla për t'u mposhtur në luftën e madhe, doktor. Jo, s'është vërtet. Sepse, sepse jo, jo, interesi i tij ishte që edhe këtë fushat të mos e kalonte si bilans së punës së 60 kryetarëve të bashkive të tij. Jo, po si një ka bilans se ka vetëm 10. Pikrisht pra, ndaj ballafaqimi i tij është dakor, dakor. Nga një ram. Jo, dakor, po ajo. Jush edhe ajo i ka thyr aty çdo ekuilibër. Sepse të vi tjetri në zyrë, të rri vetëm 20 minuta nuk ndodh kurrë. Kur? 20 minuta. Të mos jesh i Zoti, të nxjerrish një fjali nga i takim, do të thotë që do të ke pa të merë në takim. Dhe atë ajo nuk e la me aqë në zyrë, po e tha për shqiptar në media. Është një, se çdo thot çështje e hapur, çështje penale e hapur, do thot der burgu e hapur. Pse dhe atë mos do me Edi Ramën? Urdo? Pse i lidhi do mos do me Edi Ramën? Sepse ja lidhi gazetari, jam falim minut, a i mund thosht e s'ka lidhje? A jo, shiko, janë të kalkuluara, gazetarja e pyeti, këto si është çështja e kryeministrit ton me çështën Magonigal që ashtu këta ndaj? Unë tha, nuk komentoj për një çështje, nuk komentoj, ajo është një çështje penale e hapur në hetim. Po nuk i pra, duhet edhe njëherë pak ironi. Pra, ta mbajmë këtë, besim kjo tema, ta mbajmë këtë e fundit. Jo, nuk i ne ato ironi, do vi çfarë tha për mua. Nuk mbetemi këtu. Në këtë lloj betaje. Jo, se më se bëjmë Robert të kësaj, vetëm një moment. Doni të fitoni me ndihmën e alatëve angloamerikanëve. Çfarë tha për mua? Ai ç'është e vërteta, ai ç'është e vërteta, i ka shanset 98% të përfundoj në ishullin Riker. Po të garantoj, për këtë edhe këtu do jesh. Për një fotografi,
për një fotografi, për 70.000 euro, duke qenë në detyrë Barack Obama, janë dënuar dy qytetarë, njëri shqiptar amerikan, tjetri amerikan, 4 dhe 6 vjet burg. Dhe ai mori përsipër se i ka dhënë lekë. Tanë përveç teje që për këtë kryetar shteti dhe njëri i rëndësishëm i këtij vendi që ka bërë fotografi pa para, tani të gjithë politikanët. Ju s'po them, ju e yllim fal, yllim fal. Kurse ky edhe ky pa para ka bërë sa duash Edi Rama pa para, sa duash ka bërë nëpërmjet Dorian Duçkës. Dhe që është ka shumë, ky dënohet minimumi 6-12 vjetë burgë. Të ikim këti momenti? Dhe këtë përfumor, lasim për këtë lukë. Ok, ok, jemi ok. Atë Riker. Ok. A ke ledzu për Riker? Atë i shullin Riker, thua ti. Atë i Edi Rama. Bajqare, ku e mbajtë të mërë. Ka banor, jo. Vetëm burgosur dhe varet burgosur. Tani Rama. Rama ka loka në burgosur në Riker. Po atje. Atje jenë. Napoleon Bonaparte në Chanel. Jo, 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 aty ka vetëm... Në e nëzirke, po e si Napoleoni djelë prapë. Vetëm një Napoleoni ju, vetëm një burg. Jo, lexoni, aty ka vetëm një burg të madh, të vjetër, edhe varë... Kalojmë nga ky moment. Tani Ramën e burgosëm, e quam të... E qartë, i tani vazhdojmë... Do shkoj. Juve për pjesën tuaja, keni lexuar gjë nga komenti i Zotit Escobar? Po, do ta them. Se ju tha që jeni e shkuar... Pyetje. A do ta them. Jo, po, më do të përgjigjemi. Se Ramën e burgosëm... Mesari që solli ai ishte substancial. Ai tha që Shtetet e Bashkuara do punojnë me cilën do forcë politike euroatlantike që fito, që votohet nga shqiptarët. Kjo ka dyshim fakt. Pra, jo, ishte tha ndryshe. Jo, jo, u ishte thirr, u ishte bërë thirrje ndryshe. Kjo është një pjesë tjetër, doktor. Kjo është esenciale. Jeni e shkuara në mënyrë nominale, doktor. E shkuara. Vetëm kohën, nominalisht, tani se e shkura, por tha që do punojmë me cilin do fiton. Atëhere, Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria janë partnerë, atëhere, 14 majit, prit tani një minut, por mos harro një gjë, unë nuk kam kërkuar kur që të më hiqet, non grata, jo. Unë kam hedhur në gjyqë për shpithje sekretarin e shtetit. Dhe unë s'do kërkoj kur të hiqet. Unë do vazhdoj gjyqin me te, gjerë ditë në fundit jetësime. Ju kuptojmë shumë drejt dhe shumë tjeshtë. Jo, mënyra si po punon në të regon që ti i po kërkon të hiqet. Jo, do bëhet. A i gjyqit di falë, as do bëhet, a i gjyqit. Nënë si të njëri të vazhdoj dhe në fund. Ka patur e theke, në njëri të vazhdoj dhe në fund. Se po ndë kur njeri, ju lutem, ju lutem, ju lutem. Në hënë, ose në Alcatraz. O, lëndë, ju lutem, regjia më përgjendorë mua. Pra, unë kam shkel rrugën e gjyqin. Doktor, kur njeri mbaron, jo se mos bëjmë kakofoni. Juve jeni shumë i qartë dhe këthjelët në qëndrimin tuaj. Qështja është që nuk ka rëndësi nëse ju e kërkoni të hiqet ose jo non grata. Qështja është që ata thonë nuk do të ketë një rast të dytë që t'ju hiqet juve në ngrada. Pra, ka rëndësi që... Jo, po them qëfar ka thënë Escobari. Pra, ne po i referohemi këti personi... Ajo, ka thënë një të pavërtet. Ajo. Unë kam takur njerës. Ne po themi tani që të gjëmë nga Escobari. Narendra Modin, i cili ishte në ngrata, dhe sot është dhe ushtru një pritje madhështore në shtëpinë e barë. Dakord, por është shtetë tjetër India. India është fuqi tjetër, është fuqi botërorë. Amerikanti ka ndëgjuar dhe kriminelve etiketat. Por unë s'kam kërkuar, kjo është ajo, kjo duhet ma që njështë. Kanë lëndje pa eqër dhe pa vendosë. Marove, ta është vazhdojnë që të i tenë. Aju tha shqiptarve, do respektojmë atë që do votoni ju. A Bileka e pasat si Amini? Më ndoj që qasja juaj në këte qështjes në gratës, ka qene ka buar, më ndoj unë. Pse, më ndoj të. Sëpse juve që në fillim mund të thoshit, kjo është një qështje e shtetit Amerikanë, jo juri kimit. Juve duke tentuar të bëni këtë qështje personale, keni akuzuar ambasadorën amerikane, pa prova kuptohet, që është korruptuar nga Edi Rama, bëni politikë personale. Ndërko, që gjithë të dërguarit që vinë nga Shtetet e Bashkuara, që nga Riker, Escobar e tjerë, kam thënë që kërë qëndrimi i departamentit shtetit. Dhe Escobar e konfirmoj përsëri, edhe këtë erë, ma dhe mbrojt jetë ambasadorën amerikane, i cila tha është vënë nënsurme personale, dhe kështë fjallën për ju. A nuk do ishte më mirë që juve në vënd që ta bënit këtë, të thoshet që kjo është një gabim, me ndoj që kjo është një gabim i Shtetet Bashkuara, si që kemi thënë neve në për studio që kjo është një gabim, që ka ndimua Ramën të minoj demokracinë Shqipëri. Pra,
Ne themi që një gabim i shtetit amerikan, jo një lobim i Sorosit dhe ambasadorës amerikane. Mund të jetë gabim të përdendin shtetit. Pra mund të kishit luajtur fali. Kjo është një luftë ballore e pastër dhe pa akuza që e kompromentojnë të gjithë tezën tuaj. Tani, asgjë s'kompromenton tezën time, ti je i bindur ti, që teza ime bazohet në dhëna shumë konkrete. Dhe unë, me qofë se më kënë ndjek, për shumë muaj, nuk e kam përmend kur emrin e Jurikim. Unë kam besuar se, edhe kam deklaruar, besoj deklaratën e Departamentit Shtetit që burimet janë 1, 2, 3. Dhe Departamentit Shtetit nuk përdorte, nuk citonte asnjë burim amerikan. Full stop. Unë jam i detyruar, jam zyrtar dhe marr zyrtare. Është gabim i Departamentit Shtetit. Falni një minutë, jo. Kur zonja te i kaloi çdo lloj limiti, sikur tishte, nuk jam unë që e kam quajtur sekretare, dhe s'është vërtet që kam bërë sulme personale unë. Sulme personale asaj i kanë bërë me qindra. Shkrimet, që është kur fal, nga Edirama? Jo, shkrimet kundër saj kanë bërë me qindra. Jo unë, ti je i bindur, autor. Unë jam një nga ata. Por kur zonja te i kaloi çdo lloj limiti në sjelljen diplomatike, atëherë unë jam përgjigj duke mbrojtur interesin e vendit tim. Por sulmet më të egra janë me dhjetra që i kanë vënë, me dhjetra epiteta asaj. Unë nuk jam autor i tyre, po ti isha themu se s'kam asnjë emocion. Kështu që ai tha që janë sulme personale, tha sepse ka sulme të shumta. Ai foli për anti-amerikan, po, ja themu këtu. Për mua, anti-amerikan kryesor është Meg Gonigal dhe Edi Rama. Nuk mund të them se është Jurikim anti-amerikane apo pro-amerikane, por them se ajo, si që dini ju, ka dëmtuar në mënyrë palcore reputacionin e vendit vetë në Shqipëri. Dhe kjo s'është studimi imi, por studimet pavarore që e faktojnë të. Po, se avlen... Se jamini, regjia më ndihmon të lutem. Po? Për se kaloj biseda nga një pikë në pikë tjetër, për kë pikë duhet flas? Për kë pikë duhet flas? Për atë që nisëm, do me thënë, Edi Rama... Pushata politike. Unë, po dhe shpesh kur ne diskutojmë në studio, kemi deklaruar që cila është ideja që po... Nuk po, unë s'po e kuptoj shumë qartë të ashtë doktorit, cila është ideja, fokusi i kësaj fushate për opozitën, sepse Edi Ramën po e morin vesh, ju ka fokusuar ju dyve dhe kaqë. Sali Berisha, Ilir Meta janë e shkuara, dhe këtu ka një frimare shumë madhe, edhe a i është i vjetër, thonë. Po, Sali me Ilirin është më i vjetër. Tani, po të gjotë ku do që këto zgjedhje janë zgjedhje politike. Në fakt, çdo zgjedhje është zgjedhje politike. Nuk ka zgjedhje teknike. Edhe po të zgjedhësh presidentin në një klub i shkollë, ajo është çështje politike. Po ndryj vetëm një sekondë. Jo në këtë pikpamje. Po jo në këtë pikpamje. Këto ngjajnë si zgjedhjet përgjithshme. A mundet ma? Po pra, do më lësh. Sepse unë dua të shikoj kandidatët, pra çfarë do bëjmë për qytetin tim? Ylli, në këtë plan. Ylli, të kuptoj. Po nuk jam dakord. Po të kuptoj. Vazhdo. Pra, këto zgjedhje lokale zhvillohen në moment të caktuar dhe kanë interesa politike të dyja palët. Zoti Rama është në një pikë delikate të qeverisjes dhe të pushtetit të tij, për shkak të ndodhive që kanë ndodhur në të shkuarën, sidomos ngjarja me Gonigale ka dëmtuar jashtëmase, për shkak të korrupsionit dhe problemeve që kanë me qeverisjen. Këto zgjedhje vijnë në moment kur ai do të konfirmojë si për shqiptarët, edhe për botën, që ai është në kontroll të çdo gjëje. Pra nuk është cënuar pushteti i tij, nuk i ka krisur pushteti, do t'i thotë dhe tuajve, unë mund t'jemi korruptuar, unë mund t'jemi përfshirë me Gonigalin, unë mund t'kem probleme, okay. Po Shqipërinë e kontrolloj unë. Pyetje. Njëra pal. Pala tjetër është, për Zotin Berisha, gjithashtu kjo çështje është politike, sepse ai do të tregoj PD-ja, Zoti Berisha, Zoti Meta, duan të tregojnë që ajo gjë që ka ndodhur me PD-n, me Zotin Basha, është lënë mbas shpine dhe kemi një PD e cila është e fuqishme, e cila mundet ta krisi Zotin Rama. Dhe përderisa interesat e dy palëve janë interesa politike, edhe fushata e tyre zhvillohet si një fushatë politike. Okay. E para. E dyta, kemi dy palë në të cilat dominohen nga liderët. Partia Socialiste dominohet e gjitha nga Zoti Rama, Partia Demokratike
dominohet e gjitha nga zotin Berisha dhe partia Albiris dominohet e gjitha nga zotin Meta. Pyetja për zotin Berisha. Tani çështja është, nëse fushata që bën zoti Rama përputhet me këtë qëllim politik të tij, fushata opozitës është e shpërqendruar. Është herë mundohet të jetë teknike, herë të jetë agresive, herë të jetë paqësor, herë me qytetarët, herë me politikën. Pra, nëse ne po flasim për një nevojë politike si zoti Berisha tha që duhet t'rregojmë që duhet fillojë ndryshimi i kësaj autokracie, fillimi një ndryshimi politik, fushata nuk e reflekton këtë gjë. Pra, po të shikosh fushatën e Tiranës, një fushatë e cila është shumë të dëshiruar nga pikpamja politike dhe lë dëshiruar dhe nga fokusi që ajo ka. Nuk kupton kujt po i drejtohet, me çfarë mesazhi po drejtohet, çfarë kërkohet prej tyre. Dhe në këtë lloj kuptimi, megjithëse fushata e zotit Rama mund të jetë banale, mund të jetë e shëmtuar, mund të jetë është efikase sepse përputhet me qëllimin e tij. Kurse fushata e opozitës duket që nuk përputhet ana teknike e kësaj fushate, si po organizohet, si po ndodh, okay. Qëllimi politik për të treguar që duhet të fillojnë kthesën politike. E bëjmë çik më vonë analizën e tij. Për të vajtur 2025. Pra nuk bëjmë më vonë se emisioni e bëjmë dhe nuk ka analizë. Prandaj po i them, është vetëm zoti Berisha në studio, kaq. Tani, të lutem. Okej, atëre e njëjta gjë zoti Berisha është konkluzioni i atij që hapëm, siç e hapëm bisedën, i zotit Sejamini. Tesh konfuzion te fushata juaj. Skatot. Ja u them unë tani. Mbaje se jaminin lidhje me doktorin. Çfarë ka fushata jonë? Ka një fushat të kandidatëve të përqendruar totalisht tek qytetari dhe hapta se thonë. Dhe kur i thrisi ju këtu thonë që ne merrem me qytetarin jo me politik dhe kanë deklaruar kudo këtë. Dhe kjo është direktiv dhe kështu duhet jetë. Ka një fushat pastaj të nivelit politik e cila natyrisht synon thash linjat kryesore të ndërgjegjësoj shqiptarët për këtë dramë të tmerrshme që në cilën ndodhet vendi, braktisje masive, varfri të frikshme në rritje dhe rrugët e kapërcimit saj. Përqendrim pushtetit në një dorë dhe rrugët e kapërcimit saj. Okay. Kjo është fushata jo. Nuk ka një agresivitet si që ka patur në fushatat politike, por natyrisht këto janë qëndrimet politike. Asnjë nga kandidatët tanë në tërësinë e tyre merren nga mjezi gjerëndar me qytetarin, problematikat e tij, programin e vet e tjerë me radhë. Por ama e dyta, se me që jemi këtu dhe e ndiqni, kush po e udhëheq fushatën? Fushatën po e udhëheq Tirana, po e udhëheq Bellingkliçi, po e udhëheq koalicioni Bashkimi Përfitore. Nëse ju vëzhgoni flamur, është bërë Tirana nëpërmjet Bellingkliçit. Sot diskursi, debati, është programi i ofruar nga Kliçi, zoti Sejamini. Dhe nuk është zorra e Edi Rams, as dhe lopate e ti, e aq me pak u dogjen pyjet orbitale, vertikale të Erjon Velis dhe këto, kështu që de facto më vjen keq, po unë, si që ndjek unë fushatën, fushata lokale, du të them këtu, u dhiqet nga Tirana. Do më thënë, të gjithë qeveritarët vendorë nuk shofin liderin fushat, shofin kandidatin e Tiranës. Kjo ja u garantojmë, kjo ka qenë gjithnjë dhe është kështu. Dhe në këtë kontekst, fushatën po e udhëheq Tirana. Nuk e kishim e kapëm, e morëm. E morëm. Elin Kliçi, si që thoni ju, është kali që udhëheq fushatën, po që ka dhe dy kalorës mbi kurisë. Juve dhe zotin Meta. Vetëm një qasë, vetëm një qasë. Po këtë tjetëri nuk ka në kalorës mbi kurisë? Jo, shka sekund. Tani, debati... Sa po ka refuzuar? Sa po ka refuzuar? Tani, Belind Kliçi, Belind Kliçi kemi debat me të. Nuk ka ftuar Juve direkt. Debati i këtyre 48 orëve të fundit. Ka thënë, me Kliçi nuk e njoh fare, nuk më quhet kandidat. Ftoi doktorin, po doje të vi. Berisha mund të dalë në Tiranë. Një para pyetje. Pra kjo është ftesa që kam bërë. Ka shumë kuriozitet në Tiranë. 48 orë, tani po është ky debati i madh i gishtave përpjet.
Ju keni pasur dy gishta, janë dy gishta të tjerë që ngriti Belindi, po që pati probleme. Erjon Velia meriton hurin. Ju e keni planuar këtë. Lorenz, Erjon Velia meriton hurin. Ma resa meriton hurin, jo gisht. Të dojit e fushat. Debat luftoni. Ata meriton hurin. Ata si këto emisionet galat, që talavaj dhe të bëjmë. Tani po doni të linë, aftuar dhe bazë velie. A doni të drejtoj unë. E krarinore gishtin. Fushatën unë do të hapë tani. Ta drejtoj humor më rapa, qarë fletë më. Ti tani fillon dy gishtat e ati. Të lutem. Fushatën, atere, do të kalojmë të. Velie, sapo. Atere, ju lutem, ju lutem, ju lutem. Doktor, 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 doktor. U thash, nga gishtat e... Doren, se velia që do mërë shema atë fundi. Juve qëfar do të dhirni, për kuriozitet, kaq. Tani, a mund të them vetëm një fjalë këtu? Prap dala të ku isha. Zotri, Fushatën e mori Tirana. Nuk e kishin. Do t'jeni real, a më ta po jo. Se do shovis, kur fillon, do të bësh feshtor fush betejn. Ju e pranoni, kuje, të të shponin debat, Velia i ka thënë. Ajtë më falderoj mua, se, ajtë më falderoj mua sepse Enzori Rama më në fund se ja zhduku figurën fare. A di pse zhduku Velina po jo? Po nuk ka ndodhur kur në histori. Se nuk do t'a fute këtë ratë? Nuk ka ndodhur kur që në billboardet e qytetit mos jetë kandidati. Po këtë zgjedhje lokale, për herë të parë në histori. Dhe pasi e ngrita unë disa ditë me rrash që turprohet nga fytyra e tij, nuk turprohet, por ka dalë keq në pollë. Pollë çfarë del Velia? Dalin 3-1 trinom. Del false, 63% thonë është false, 67% thonë është vjedhës, 64% thonë është gënjeshtar. Dhe ky tani e futi në kompleksitet, mos dil ti dalun. 57% e nxjerrin fitues, ata diskutuar për Tiranë. Tani do të dhe Veliaj po. Ka filluar sot që në fushat, po fliste prapë për Juve, për Juve dhe për Ilir Meta. Po të flasë, ai sot. Pra, e gjithë fushata është bazuar te kjo. Dhe ç'është më e keqja? Ç'është më e keqja tani? Më e keqja është kjo. Ajo që tha Edi Rama që ishte te inserti që futi Zoti Rakipi. Pra, Edi Rama thotë, atyre nuk u hap njerëj derën, edhe sikur të marrin vota. Çdo të thotë kjo për Juve. Edhe sikur të merrni vota nuk u hap njerëj derën, çdo të thotë kjo. Tani, do të thotë ju s'merrni dot as pushtet. Do të thotë ju nuk u lejohet të merrni as bashki. Ti që Edi Rama thot gjithmonë ato që zbeson vetë, po ka një frikë dhe të merë, Edi Rama i ka hynë lepri, i ka hynë barkë thellë lepri dhe nuk i delë ma gjersatik. Edi Rama e din që këto zgjedhje janë stacioni fundit i ti, edhe kjo është fushata e fundit e ti. Këtu do jemi ne. 2025 në shajnë. 2025 në ka zgjedhje. Se e keni thënë edhe në 2013. Jo, se kam thënë 2013. Edhe në 2015. Jo, nuk kam thënë asë 2017. Jo, se kam thënë 2015. 2021. Unë po të them që kësaj here... Me Velia në pranono, doktor, këtë që thotë. Se e drama thotë nuk dalë me Berishën. Me këtë pranoj. Pse del Velia i dhe thotë? Poj, urdo. Pse del dhe thotë a i duhet të hy me Berishën? Po e ka kompleks në Ramsaj. Ai këtë e përdorë, shiko se është puna. Zhvillohet një proces mbi distyre, ta kesh qartë këtë. Ai e nxori Velin, këto sot e nxori më në fund, pas sulmeve që i bëra unë se po e fshe, po turprohet për ti. Ka kompleks në ajo të përdo. Gjithni ai e din që po iken edhe Velia, ngjitja vertikale e Belin Kliçit dhe marrja e fushatës, i ka marrë fushatën. Po të mori fushatën, ike. Me që dojtë e Belinit, tani le të flasim për fushatën. Po. Okej, okay. Kam një pyetje, mund ta bëj? Jo, për fushatën, për fushatën. Okej. Çfarë të doni? Çmendoni ju për fushatën që po bën Belin Kliçi në vija shumë të përgjithshme, është një fushatë e bazuar për ne, për mua për shembull, për Ylir Akipin, e bazuar në premtime populiste, si autobusi falas apo çarja e tunelit që dëgjoj nga se jam mini këtu. Edhe, si është, e shini ju si një fushatë efektive këtë? Tre tipare kryesore shohën fushatën e ti. Tre? Tre tipare. E para, një fushatë me qytetartë, jo me zyrtartë. Dhe kjo është fakti pa më hushën. Ju s'kini zyrtarë? Pritë, jo, po, ata nuk është se s'kanë qytetarë, për nuk u shkojnë. E para. Tipari i dytë, një fushat me premtime do t'i quaja antikriz, në kuptin. Premtimet e ti lehtësojnë dhimbjet dhe xhepin e qytetarëve shqiptar. Nuk është populizëm kjo, Ylli. Nuk është populizëm. Sepse sot
janë me mira, a e lexoft, e keni pa njoftimin e fundit bankës botërore. Vetëm 20% e familjeve që u takon ndihme ekonomike për të ardhura, marrin ndihme ekonomike nga kjo qeveri, apo. Kjo është barbari. Dhe ky të paktën ja u kursen biletën e autobusit. Un kam dëgjuar, mfal, kam dëgjuar të tjerë që pse të paguaj unë për të? Ajo kjo shkon. Është okay. Jo, kjo nuk shkon. Po, sepse ekziston në çdo shoqëri ko principi solidaritetit. E treta. Po e treta? Të marrim fal, të marrim tunelin. Absolutisht zgjidhje jetike e domosdoshme. Pse? Ju jeni këtu. Ju i keni dëgjuar këta. Në mënyrën më të pabesueshme. Kam dëgjuar unë drejtorët e bashkisë kur thoshin, po e ngushtojmë atje hyrjen që të mos hyn lehtë në Tiranë. E kemi të filmuar. Kam dëgjuar Jon Velin, që thot, le të ketë vështërsi në trafik që të mos përdorin makina. Po ti që detyrohesh përdorosh thith gaz karbonik aty, si me qenë, si me të futë në kamerë, a më të apo jo. E di pse ta thotë doktor. Dhe fali minutë. Dhe ky, priti minutë. Pra, këta vështërsuan trafikun në mënyrë të qëllimshme. Dilti nga Tirana, shkon me 6 kursi, përfundon me 2 kursi. Hajden për në Tiranë, vjen me 6 kursi, përfundon me 2 kursi. Po këtë se bën kush për vështyrë njërës pa përgjithë shumë, më tapjo. Se kjo do thotë që ata që janë aty të thithin ajrë toksik. Kudo? Jo, kjo këshu anë shta më tapjo. Kurse tunelin... Kjo qarja tunelin? Prit, ja, tunelin që farë bën? Ja, tunelin themu ti që farë bën. Tunelin që farë bën? Bën shumë. Tunelin shkarkon rrugën e Dibërës, në radhë parë, e cila është gryke shishes. Gryke shishes në rrugë që dalin është rrugë e Dibërës gjerë mbi Selvinë. Atër këta persona që do shkojnë, dalin në bulevard dhe dalin në Unaz. Dalin në Unaz. Edhe këta që silën rotull me këte, edhe këta janë në pak, sepse dy makinat azam nga 6, ose një makin nga 5, nga 6, futët në tunel. Futët në tunel. Dhe nuk del gryke shishes, po del në bulevard të madhë, pra ka hapsirë, ka qarkullim. Urdo, ja, unë... Dekord. Po pse duhet të zbresësh poshtë, kur këta kanë berë, unë e kam bërë një emision të punë për qendër, për qendër e italianëve të gjithë, kur ti mund të eqë ato plakat që ke vënë aty në qendër, dhe ke prishur sheshin, ose kjo është Meri Magë, italianët kanë bërë këtë projekt që nga qendra, në trajtë Meri Magë, pas taj hapet, në trajtë Meri Magë, është përndajat qarkullimin në gjithë Tiranë, dhe iqë ato plakat aty, dhe letë kalojnë lartë, mo. E kam kundërshtuar në mënyrën më të prerë, që në filim, largimin e trafikut nga sheshin. Po aty hapet, mo, pa para, hapet, pa lehme. Për shkak të mushkrive të njerëzve, amë të apo jo. Se ky shesh ka një fatkeqësi, mor zotëri. Ore ti s'do prishës nga da qela, dakor. Po atë e prishë, e që plakat aty dhe hapë. Ka qenë bali i tregut. Në originën e ti, ka qenë bali i tregut. E di pse hapa dhe... Ka patur pazarin e vjetër sheshi. E di pse thash populistë. Dhe ta njerë shesh i fenjanit. Shesh i fenjanit s'ka asë një tregat. E ri u mund t'i bëjt gjitha këto i thonio. Dhe unë jam okej. Po di pse themun është populiste. Ja da të të ndrynë kolegët. Fushata juaj në përgjithësi dhe veçanërisht në Tiranë, duket se ka një ngarqë. Ju nuk denonconi lidhjet e oligarkve me majorancë. Dhe ato probleme që janë kryesore në Tiranë, si për shëmbull pastrimi parave me kullat. Pse ka një ngarqë koalicioni bashkëfitojmë për t'ju kundërvën oligarkve që shfrytëzojnë pastorit publike? Jam absolutisht për denoncimin e plot të tyre dhe s'kam asë një por, kam një moment. Për do të bëj kandidati? Jo, shiko qëka. Në kisha këtu, a i nuk e bente. Do më falir, jo, a i do të bëj. A i nuk e bente. Fali minut. Dhe ke vetëm 10 ditë për qatë. Por qëfar kemi gjë tjetër, Ylli? Qëfar kemi gjë tjetër të të mërshme? Të të mërshme? Po, me të mërshme se kësë katër të. Jo, është kjo, ma të thë mu të të jau të të fishova taksën dërtuosve. Pristi, unë dhala e logarita. Ka qenë taksa 4% për kosto, e ka bërë 4% apo 8% për çmimin e shitjes. Pra, jo, priti e shumë, jo, më falim, dy fjali kam tu. Kjo do thotë, që e qojë
ngërtusi nuk paguën më 10 euro apo 12 euro, po paguën 80 euro. I m'fal për shprehen, i vrave barkun. Sepse nuk shet ma me 750 euro metri nga torë, po e shet me 1450 euro, që pas statistikave, e shet dy fishin çmimin. E kupton apo jo? Dhe thot pastaj, dhe mburej me këte, a më thapo jo? Sepse le njërzit pas tre, mburej sepse sot absolutisht në Bruxelles, ta themun me përgjësi të plot, e blen më lirë apartamentin se në qendër Tiranës. Po si mund të mburë, si mundet një kryetar bashkije, të thot, he thot se, ka që kanë shpia ata që ka... O, po ti je, si je ti kështu, a më thapo jo? Po si pranon ti? Nga vjen kjo, doktor, nga vjen, do thonë, se duhet të vazhdojë me rritë të Rakipi. A vjen kjo për shkak të një sistemi të ngritur për pastrimin e parave të korrupsionit dhe drogës duke shkatruar qytetit? Pra nga një deformim i biznesit ndërtimit nga njerëz që ndërtojnë dhe nuk duan të ulen shpinën të qytetit. Që qytetit caktoi tregu, po i caktoi ata vetë. Jam 100% dakord me ty. Pse nuk denoncohet kjo? Por agjencitë e kontrollit të larjes parave i ka qeveria. Dakor, por bashkia mund të bllokojë. Por kur kryetari i bashkisë, lavatriçën, kryetari i bashkisë thot se un thot tet fishova taksën dhe ndërkohë shef që u dyfishuar çmimi i apartamenteve, ndërtuesi paguan 80 euro ose 100 euro të themi. Kurse blerësi paguan jo më 700-800, po paguën 1600. Kujt ja faturove ti? Kjo është arsye, doktor. Kjo është arsye, apo rritje e çmimit ka dhe shumë arsye. Jo, falni një minutë. Kjo është bazë, u dhe mundësi atyre të bëjnë kështë duhur. Pra ideja është që ta mbaroj që këta, që ta mbaroj, a për me radhë, o Lorenz, të lutë. Absolut, ta bëjnë që këmë radhë, që kemi në qikë logikë. Ta mbaroj... Sepse kjo është politikë shpopuluse. Po, jo, po ideja është këto çmime i përcakton tregu si pas jush, apo i përcakton... Droga, mos e diskutohë. Pra, se Belind Këlliqi sot, deri sot, nuk ka thënë që do e blokojë këtë gjë, këtë bashkëpunim të okult, mes parave të pistat, korupcionit, drogës, që e kanë deformuar tregun, kanë deformuar tregun e ndërtimit, kanë shkatruar biznesmenët të ndeshëm dhe ekonominë, ku kuptohet, ne do e blokojmë. Si që ka thënë kandidati tjetër, Alin Qori, për shumë, ose... Alin Qori më ndërë, Alin i e thotë vetëm. Ai nuk mund t'a blokoj. Pse? Të gjemë të themë vërtetën, e blokojnë qeveriatë. Jo me e thotë, ose blokojnë, më ndërë t'a blokojnë. Amë thotë, a denoncojnë, më fali minutë, atë e blokojnë, ai që ka shërbim në fshetë, ai që ka policinë kriminale, ai që ka tatimet, ai që ka taksat, ai që ka money laundering agjensinë e larjeve. Po lejë dhe nërtim, lejë dhe nërtim blokojë. Urdo, po aji mund të thotë... Por e pëse nuk fletë doktor për këto, thotë? Jo, aji mund të thotë... A Bilekaj po thotë pëse nuk fletë blokojë lejë? Lejë të nërtimit nuk blokohem. Sepse po blokove lejë nërtimit, blokon nërtimin. Por ti mund të bësh një gjë që nuk fillon kush nërtim pa paraqit gjdo dokument si pas në përputhje me standartet nërkomtare. Këtu jam dakor. Por gjetjen e origjinës parave, ajo është agjensive qëndrore. Nuk mundet i agjensi lokale të... Do më thënë, aji nuk e pregur fare të problem, të shë problem, nuk e pregur fare të problem, nuk e pregur fare të problem, aji fjet për autobuzin e këtë dakor, të gjitha problemet që flasim ne, nuk e pregur. Të gjitha problemet që themi ne për Tiranën sot, që njerëzit nuk majnë dospi me qëra, nuk blejnë dospi, trafiku shritu, të gjitha mburen nga kjo, dhe në qofë se kjo vazhdon. Jo, atëre ne do i kemi këto probleme prapë. Të tjera janë makiazh pastaj. Po atëre duhet largojmë ramen që të vijë. Por e ke zgjedh lokale para. Kurdo? Ke zgjedh lokale para. Po nuk e the. Ky është një hap i rëndësishëm. Rama është në 2025. Jo, nuk është e vërtetë. Po mi më tirëzoj, por e kështu e keni 10 vjet zoni ju. Ky është një hap shumë i rëndësishëm për ta larguar Ramën. Po tani, o ke hap tani ose ke kur e ke hapi? Ti si thua asnjë gjë? Politikisht, ore, qa kanë bërë ata me Tiranën, ti nuk i thua asnjë gjë. Dhe e di ku e kam frikën unë, doktor? Jo ti, personalisht ti ndoshta i thua. Por unë e kam mallin se këta, ndoshta është frika që po godit e oligarkët nuk vjen në pushtet ma. Se ata nuk kanë pushtet. Po se që të ty kanë njësër oligarkët pak. Jo, nuk kanë njësër. U rritën pastaj, ata u bënd të mdhejnë. Ata u bënd në mamuth, pastaj mamuth të mdhejnë në kohën të ende. Një minut. Në kohën e këti. Nuk ka patur asë një kull dhe s'ka firmos kjo dorë asë një kull në Shqipëri. Më fale, s'kam firmos asë një kull. Dhe s'ka pas asë një kull.
Firma e vetëm për Tiranë, firma e vetme ime për Tiranë është Bulevard i Ri dhe Lumi. Po s'kish mundësi atë remon tani. Jo, jo, a kish, jo kishte. Por e mirë, dakor, tani pse ndërtuar, pse nuk thuan gjëra tani mirë? Atëre ju jeni të pastër këtu. Pse nuk i thoni? Ku? Se, jo, e ka thënë që s'do ketë kulla. E ka deklaruar që s'do ketë kulla, po jo ndërtim. E diç më tha një njerëz i rëndësishëm i socialistëve mua. E diç se thon ta. Jam bash. Sa nga Budallëku tha, sa marrin lekë tek ta, më tha. Jo, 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 nuk është ajo. Marrin lekë tek ta oligarkët. Zotëri. Jo, jo, s'po t'akuzoj unë, jo. Belimpriçi ka deklaruar që nuk do ketë asnjë kull. Kaq. Dhe unë ja u them ju. Jo, më kulla mund të ketë, mund të bësh gjatë kulla sa duash. Jo, ja u them ju. Në qoftë se do kishte sipas parimeve ku janë ndërtuar ato në zona 3-a, unë nuk mund të them që mos vi arkitektura e kohës. Po të ndërtosh kulla në këtë mënyrë. Kundër ndërtimeve s'ka askush. Pa asnjë sipërfa, pa asnjë. Kundër saj po ndodh. Aja është të mërmur. Kundër gëndësisë, rritjes gëndësisë. Lexoja sot un, Papuli 60 kate. Po Papuli po të thoshte 80-80. A e dinti që shkon Erion Veliaj dhe merr makina tek Papuli me 38.000 euro qera? Për 4 vite në një kohë kur makina kushton 38.000 euro. Po se shkujta më tapë. Po këtu, asnjë kull nuk do ndërtohej, përveç se në qofë se një zonë largë, që kryoj si pun qyteti i ri, po ajo është tjetër pun, kjo është katru. Denzi, ke marrë një makinë të papullit? Është katru. Ku? E më përët, se më jo. E më se i me rama, po i rama e i urzë rama. To është katru zemi, ose... Denis, pëtje, pëtje, doktor... Ore, po ndërtosh kull, 58 kandidat për Tiranë, tani ngrihet pak stegën si kryetari i opozitës, tani të flasim që për Shqipërinë, apo jo? Tani kandidat të ke, ore. Po, Edi Rama, mora një shemë. Po Tiranë, kandidat të vërtet nuk ke, ke kandidat ke Edi Rama, sa liberishtë në Lirmet. Jo, ta të qikullua, nuk kam, a ju ka deklaruar, nuk kam e kulla. Kaqësh, tani... Pyetje, pyetje. Ju e nisë doktor, duke i qa hallin Ramës, edhe me atë fushat, edhe me atë leksik që ka Rama, është për të mëshiru me thënë drejten, se jo zora, jo... Jo, për të mëshiru, se... Një sekundë. A i fiton aty me atë? Mos më fut, një sekundë. Jo, më jo, s'fiton, a i t'jesh i sigurt. Tani... A i si fiton Luiz, i fiton dhe a i, mo... O, Ili, një sekundë. Antiteza ju e doktor nuk mund t'ishte njëta gjuhë. Mendoj unë. Po tani lere të mendoj këtë sa do më. Pyes, mos e do ta pyes. Po të studoj këtë, të thotë më burr se nuk i themi dot. Pse mendon kështu? Okej, po. Ti thuaj çfarë pyetje ke? A ke pyetje? Ti po i thua tani Beri, zoti Berisha mos mendo kështu. Ne kemi mision me doktorin, nuk e kemi bashkë. Po thuaj pra, pyetje. Unë thash, ne ulëm bashkë. Po ulëm pra. Doktor, ishim madh thot. Doktor, kam një pyetje shumë thjesht fare, shumë thjesht fare. Juve keni vendos një standart rezidencial për Shqipërinë, siç është minimumi jetik. Njerëzit kanë nevojë në fshatra, në komuna, në qytete, për te Tiranës, se Shqipëria nuk është Tirana. Që të ketë qendrën shëndetësore, që të ketë shkollën, që të ketë kopshtin, që të ketë ujësjellësin. Keni bërë ju një plan që t'ja u thoni njerëzve dhe sa kushton ky plan dhe si do ju shkojë ky njerëzve. Kjo është oferta që duhet bëj opozita sot. Zotri, për te Zorës Ramës, për te Folklorit dhe Tallavas Ramës. Zotri, kështu do doja unë, edhe këtë do doja unë t'ju dëgjoja. Po thuaj në çdo takim. Është oferta shkoj, opozitare politike po, konkrete. Po thuaj në çdo takim që shkoj, unë shkoj me tezën që çdo fshat do ketë infrastrukturën e lagjës qyteteve. Por e vërteta është, jemi sinqert me ju, kjo është një këngë e vjetër e imja, se unë kam punuar shumë për këte. Në qofë se ndërtuve 8.300 km rrugë, dhe mbetën pa ndërtuve të pakten edhe një 3.000-3.500, kishin vetëm këtë synim. Shqiptarët aty ku jetojnë, të kenë rrugën, të kenë shkollën, të kenë qendrën shtetësore, ujësjellësin dhe kanalizimet, energjinë e kanë. Një projekt konkret, ka konkret, se kjo është politike... Kjo është një projekt i qeverisë pa asnjë... Ne na kushton projekti politik, doktor, për zgjedhjet lokale, kaq milion euro. Do t'i gjejmë nga ky buxhet, nga kjo histori, se ku erdhi te zoti Rakip. Fal, fal, kandidati i Shkodrës, dhe u ankua në 2 orë emision që nuk kishte fonde, se Edi Rama nuk i jep fonde, dhe Edi Rama po thot që nuk do marri fonde asnjë kandidat i opozitës dorzohet që do marri... që do marri pushtet. Atëherë juve si Edi Rama, do duke u qarë, Edi Rama, shko, Edi Rama apo do i thoni njerëzve, ne kemi këtë alternativë dhe do t'i gjejmë fondet. Edi Rama e bëri këtë, erdhi dhe ka opozit publikisht dhe është kryetari i Bashkisë Shkodrës, nuk është qyteti i vogël. Tani ka opozit Edi Rama, se bën do të kur.
Ta garantoj unë ty. Për tek saj, pra, për jo, për tek saj, Edi Rama kur s'do mund ta bëj dot këtë. Kur? Sepse kjo është shkelje e kushtetutës. Edhe ti je bindur ti që në këtë zgjedhje ne rivendosemi sepse jemi jashtë. Gjithat popull që shef ti, ai vjen si 91-shin. Nuk ka asnjë të punësuar në shtet prej tyre. Por të garantoj se kur s'do mund sillet në atë mënyrë. Merr fund kjo punë. Ky është revolucion. Nuk ju dha para. Ky është revolucion. Nuk ju dha, nuk ju dha para. Ky është revolucion, mor do të detyrohet t'i jap, do të detyrohet t'i jap me një këmbë. Ta garantoj unë ty. Po shumë herë keni thënë detyrim. Jo, jo. Unë po. Është retorika. Po, ne s'kishim pushtet vendore. Lenci dhe kalojmë një bashkë të freskët. Lenci? Doktor, fushata juaj përfshi dhe Tiranën, sidomos është fushat që mohon. Kryevepër. Fal pra. Po si mohon mur Tirana? Pse thua mulë? Ju thoni keni bërë keq dhe jeni të ligj. Tani çfarë provash keni? Çfarë garancish keni nga pikpamja administrative për kandidatin tuaj dhe ekipin e tij? Po. Po. Një bashkë bën dot, një bashkë nuk bën dot punë të mbra në shtet, ai që s'ka bërë më parë punë të vogla. Ata bën dot ca punë të vogla. A ka mundsi të thash? Po patjetër. Një bashki kemi patur ne. Një bashki, Shkodër. Ajo bashki përdor 31% të buxhetit për rroga. Erion Velia i përdor 61% të buxhetit për rroga. Dhe kjo përbën një diferencë shumë të madhe. Nuk është e vërtet kjo shifër, doktor. Shumë e vërtet. Po lere mos një që sa i nga një gjithë vitër ajo është. Le qërë thot e i. A se të mos besë. I beson ti ati 20 shkollat e ti? Jo, problemi është se raporti ju e në politik me të vërtetën është... Pra, e vërteta kjo është, po. E vërteta është, tani, e vërteta është... Edhe këta nuk është e kam, po. E vërteta është, e vërteta është, që ai se ka dhe këshillin me vete. Nuk ka këshillin. Se e ndëgjoj këte... Lal Betonin, apo Falcin, që thotë, po Shkoda pëse se bën falas... atë... Autobuzin. Autobuzin. I linjë. S'ka këshillin. Po s'ka këshillin, ai. Se ato bënë me këshillë, nuk bëhen do të vendime duke falsifikua vendime të këshillës që ka për kë. Se kjo do shkoj atje ku e meriton për atë falsifikime, pa, pa asë i diskutim. Kështu që këta sjelin një platform e cila premton taksat ulta, mund të mbash taksa antikushtetuese, mos kjo është snob në botë, përveç se në Tiranë. Kryetar bashkie që vend taks arsimi, në një kohë kur çdo kushtetutë e botës e ka detyrimin falas për arsimin. Dhe kryeministri nuk i thot një fjalë. Dhe ku janë 42 milionë qumur qytetarëve shqiptar? U vodhen. U vodhen. A më thua? Si në çfarë mënyre vjen ato? Vjen ndërto po shumë thjesht bravo. Në çfarë? Se jam mirë. Shkolla, ja një shkolla, shkolla X nga 700.000 euro shkon 4 milionë. Dakor, doktor, të bëjmë një pjesim të thjesht 700.000 euro për 10.000 metra katror që jo 10.000, jo, mos s'është kur 10.000. Pjestoj, i bije metri katror 70 euro. Jo, e tani e kam dëgjuar atë. Edhe në ndërtimin e shkollës. E kam dëgjuar atë gënjeshtrën e tij, e kam dëgjuar se e ka ndërtuar. Jo, jo, është e kthish s'është 10.000 metra kur. Është aritmetika e zakonshme. Tani un kam planimetrin e saj. Ta bëjmë 150. Jo, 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 e kam planimetrin e saj un aty. E kam planimetrin e saj, edhe do thot 600 jo 60, siç thot ai se s'ka, ai është edhe një zero me biks matematik. Am thënë apo jo. Po e marrim kështu ta, am thënë apo jo. Ka çdo shkollë. Pse Pnudi në Tiranë ndërton shkolla me 680.000 euro? Pse Pnudi? Isha sot parë nga sipërfaqe më doktor se ko jo më jo nuk jo më jo nuk ka sipërfaqe, nuk po nuk mund të jesh shkollë. Tryn se jam për një pyetje. Pra, ëh, doktor. Po vjedh dhe thot 40 shkolla, shko jep kërkoja listën ti 40 shkollave. Kam kërkuar Luli. S'ta ka dhënë kur? Luli, Luli ka qenë ai. Jo më jo. Pasarsi dhe që ju i kam pasarsi. Ky thot kam ndërtuar 40 shkolla. Merja Lulit listën, merja këti velis listën. I kam kërkuar Lulis më po sa e kur erion velia listën, se s'ka ndërtu kur, i ka vjedh, i ka vjedh. Para arë si tu e kam kërkuar, sa shkolla ka ndërtuar, s'më ka dhe nësë një numër. Asë një e më shkolla, ju kemi një kam ndërtu e dy. Lens. I kam unë. Po? Unë prap do të theksoj që unë e shikoj ndryshe, unë e shikoj krejtësisht politike fushatën. Jo, jo, doktorin do të apyësit farë me ndonë ky, përgjithsisht dhe ti e kundërshton nëse s'pëlqen në momentin që ky përgjigjet se po tham si mendon ti, si mendoj unë, ne kemi bisedë tu siç bëra me Denisin unë. Filloi ky si mendoj unë se nuk shkon. S'kemi kohë. Nuk kemi kohë. Po mund ta paraprit pyetjen me një gjë sepse pyetja nuk bën lidhje pa fjalinë e parë. Në fakt,
Po bëj edhe 5 fjali, jo të parën, po 5. Po bra. Po bra. Okej. Do ta bëj pyetjen. Çështja është, unë shikoj që një fushat politike në datën 15 prill do ketë dy narrativa. Një ose do jetë që Rama është i paposhtur, kontrollon gjithë Shqipërinë, ose narrativa mund të jetë filloi krizi e Ramës, opozita po ringrehet drejt 2025-s. Çado që të rezultati zgjedhjeve do jetë po një narrativ, o një narrativ politike. Prandaj un kam një pyetje për zotin Berisha. Që narrativa tjetë që filloi krizi e Ramës dhe filloi ndryshimi, do duhet që të dalin mirë opozita në këshillat bashkiake, pra në proporcional 1 dhe dyta të fitojë një nga tre bashkitë, ose Tiranë, ose Durrës, ose Elbasan. Nga këto tre bashki më e mundshme duket Durrësi, pastaj vjen Elbasani, pastaj Tirana. Pyetja ime është, pse nuk përqendrohet fushata në Durrës, pra ti Durrësi për qytet kryesor? Natyrisht duke mbajtur Shkodrën dhe në Elbasan. Dhe fushata për këshillat bashkiake do të jetë fushata e pastër politike. Pra të sulmohet ky model politik dhe të thotë qytetarëve të Tiranës na votonin në këshillat bashkiake për të sjellë të ndryshim. Ne po bëjmë fushat në çdo bashki dhe mund të them se në Elbasan dhe në Durrës po bëhet një fushat e shkëlqyer dhe shumë e përqendruar. Po ka një censur të tmerrshme në Ritan. Një censur që s'ka ekzistuar kurrë më parë. Nuk japin aktivitetet e kandidatëve për kryetar bashkie për Qamet. Nuk i japin. Dhe kjo është një fatkeqësi e madhe, domethënë. Po ata po bëjnë një fushat të jashtëzakonshme 12 orë në ditë me takime masive me qytetarë, me takime rrugë, rrugicë, kudo me qytetarë dhe po e bazojmë tërësisht në takimin mbasi mediat nuk na japin aktivitetet lokale. Kjo është e vërteta. Dhe unë shof një klim që vetëm 92-shën e kam pa kaq pozitive, dhe unë jam shpres plot kudo, sepse këta i fshehin kandidatet. Këta kanë kandidat skandaloz. E more vesh në patos kandidon tjetëri që i gruaja e tij u ka ratis të Anglije. Keni more vesh apo jo? E shoqja punojse në vjedh kushet i sartë toka në Saran, në hipotek, edhe ja ka mbath në Angli. Dhe ai ka si shpërblim, ja bojnë... Po është vërtet kjo? Që diqë me ndonin të sënë, për deri sa vinë anglezët, të vrasin... Atë po e po... Të vrasin për gjak marje. Pra, vrasin për gjak marje. Ose një, se që ishte një në Malik, 23 vjetë, tani u thoshte do bëj trenin elektrik nga Malik i Fazani. Se ka dhe gjuë Erion Lili. Por thelbi, doktor, po eksakt, thelbi, doktor. Talë më tërë këshumë, janë të pa imaginushëm, am thotë. Zoti Berisha. Erion Lili a thotë kam dërtuat 20 kola. Doktor, doktor. Por Erion Lili duhet të dalë kandidati, doktor, jo t'i nëmërosh ti këtu taksat. Po ekspertim zotë mua dhe këtë duhet a bëj kandidati juaj. Po të vi këtu, siftojnë i të bëj. Po, nuk e ka bërë. E bëna i të kjetë e po. Një sjarim për taksë në ndërtimit, thotë. Dhe vetëm nga bashkia 8% të çmimit të shitjes, plus 1% të çmimit të preventivit, plus 3% të çmimit të shitjes për të pastret, pra bashkia në çdo ndërtim është pronare me 11.5. Pa llogaritur taksat e tjera. Jo, do të bjerë kjo. Sigurisht kjo bjerë. Pra, po pra po. Po këto duhet të dalë ti thot kandidati juaj, doktor. I cili ka dalë po i thot këto. Po i cili ka dalë dhe thot vetëm autobusi. Ka problemi, problemi është se e mbyt kjo punë e zhurma, pa i po i thot këto shumë këto. Ai po i thotë këto, ai thotë që këto ta, kjo ta do marrin fund, po kjo është... Doktor, për mirë. Unë thotë e vlerësova pronën, që vlerësova pronën, mërë? A më thotë, që si do të, a më thotë, i le njerëzit për t'i kësërojnë do t'kur. Doktor, në të bëjë shumë gabime dhe janë zhytur në premtime false... Jo në vjedhje, në vjedhje, më thotë. Në vjedhje, bërë, ta themi vjedhje. Në avokatur ju e dini që kundërshtari duhet lëndë nga bojë sa më shumë, sepse bënë rukëtimin e gjyqit më të letë për ato që do palë të filoj. Tani, juve, në qofë se i humni këto zgjedhjet në Tiranë, kujtja vini përgjithsim pas taj. Dhe më të abejon këtë se, e kemi me radhë. Po jo mërë zotrit, mos umbi fillin e bisedis. Te filli ishim. Po jo mërë kemi kandidatët. Në qovë se ju umë një këto zgjedhje, do të qojmë, kemi bisedin për problemet që kanë brënda partis. E ruan doktori. Kemi 100 problemet, po jo nuk e regullon doktori, e regulloj unë. E ruan. Po jo pra. Ta një orë zotri. Vazhdo përgjithju, doktor. Themi si kur të shia veshin pa pasion. Po të humi fushata, po të humi flamuri, s'fiton kur betej, mor. Qa fiton?
Shiko që në bistet nuk vetë konfuze. Po humi flamuri, po pa flamur sfitohet beteja. Ja mori flamurin Belin Kliçi, ikuaj. Gjike vertikale e Kliçit. Tani, që të mos bëhemi konfuze, Lenzi, të lutem, që të mos bëhemi konfuze, unë përgjithsisht në emisionin që të drejtoj, ndoshta bëj gabimore, mund të bëj gabime njeriu sa duash këtu. Por ndërtoj një skalet që të mos bëhemi konfuz. Po u bëm konfuz, ikën pastaj. Hajde bëj muhabet me Sali Berishën këtu, doktor Sali Berishën, edhe ikën biseda. Tani ne kemi një bisedë, po diskutojmë deri tani për kandidatët. Doktor. Po. Për fushatën në fillim, ç'ishte emisioni i që nuk e kuptonim mirë, deri tani nuk e kuptuar disa gjëra na i that ju doktor. Por deri tani më thënë të vërtetë nuk e kam kuptuar mirë se dërsa këtë e kemi kuptuar tjetrin, a i del aty me të gjithë të lavan që ben e bën bukur shumë, dhe thot Sali Berisha dhe Ilir Meta, këta janë e shkuar a Shqipëris, këta do e shduke. Nere, a i kar kate. Këtë të të nëse kemi kuptuar. Se pyëtët për fushatë, tani, për ta mbyllë për fushatë, të lutë. Mbyllë për fushatën, po. Belin Kliçi po bën fushatë rinore. Dhe fillimisht filluan të bëthorë njerëzit, e po rinore. Por i ri është ta, jam thonë, si ta bëj a i fushatën, jam thonë. Ai bravo i qoftë ka konturuar një fushatë rinore. Pra, nuk është falsi, po është originali. Rinore. Kjo ka rëndësi të madhe. Edhe kaq, nuk kam gjatë tjetër. Shumë bukur. Atëre, ju, dakord me dakord, se nesë rezultat në amene ju, asë Denisi, asë ne të tjerët këtu, e kupton, ju e kini fitoni, umni nesër. Po ne i konstatojmë të gjera dhe jemi detyruar t'ja o themi. Edhe unë një pastaj kemi diçka për përplasjen brenda Partisë Demokratike, por fare një minutë, publicitet dhe rikthehemi njëherë. Jemi rikthyer, doktor, ju nuk morët fonde nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, për ne kjo ishte shumë qesharake, me thënë drejtën, ha? U morën një sasi, një thesë me para, dhe ju dhanë Ali Behajt me disa veta tjera aty dhe ata nuk gjetën dot kandidat. Si që pam ne, për ne ishte shumë një nga shfaqjet më qesharake që kemi parë në këto 30 vjet. Tipike mafioz, një shtet mafioz. Por jeni duke bërë fushat dhe duket si pak e kushtueshme dhe akuzën e keni nga kundështari. Pasi nuk ju dhanë lek, ata thonë, janë ngritur shumë pyetje, ku i gjeni ju parat? Po. Përgjigjja është i meni para nga baza. Me thënë drejtën duket pak absurde që antarët e bazës tani doktorit dhe ju i ka hequr dhe Edi Rama një pjesë mirë nga puna. Jo, të gjithë nga jo në punë, po thoi se shumë isa dërmu, se shumë pak në punë, shumë pak. E po të edhe të financojnë të financojnë kaq kjo tani. Përse nuk falja sa auto. A do të bëni transparente fondet? Pa asnjë diskutim. Do i bëjmë plotësisht transparente. Të garantoj që nuk është fushatë e kushtueshme. Të them ty, e kushtueshme është. E di kush është e kushtueshme ylli? Të blesh billboardet e Shqipërisë. Ato shkojnë deri në 1 milion. Vetëm billboard. 1 milion dollara? Po absolut, no, euro ose euro. Shumë. Po. Janë billboardet kushtueshme. Pra, ne po bëjmë një fushat, çmimi i vetëm i kushtueshëm ka qenë stadiumi, aty ka një kontratë stadiumi, fatmirësisht është end publik, edhe kushdo mund të shkoj ta marrë sa është kontrata. Kjo ka qenë, të tjerat janë, salat janë falas, në gjithë Shqipërinë. Salë, përveç se një bashki që kishte private, dhe tha e kam private, dhe paguam aty. Të gjitha salat janë falas. Dhe kemi hynë sala falas. Do si o jabin bashkit falas? Kur do? Bashkit jo jabin falas? Falas, falas janë. Po këtu thot, këtu thot Ali Behaj, që bashkit po ju ndimojnë njove, do në Rama po ju ndimojnë njove, që të bërim në tijet falas. Ai tani, shiko si është puna. Se bashkit bërgjësi jabin në pengesto. Ai thot ato që i thot Rama, mos e merë, atë mos e merë, është një pengi mjera, më ta, po jo. Unë s'kam caktuar, këshilat bashkjake mund kishin caktuar çmime për dhanjën e sallës. Edhe nuk kanë vendime të tilla, s'ma kanë bërë favor mua. Por sa, për këshillat bashkiake të Shqipërisë, nuk kanë vendime që sallat të ipën kundrejt kësaj pagese ose asaj pagese. Kur të vendosin do i respektoj. Po deri tani kam gjetë vetëm një sallë diku dhe një tjetër që se lëshoj është një lloj si pun Olta Xhaçka apo Belinda Luksi në Roskovec. Ajo quhet Majlinda Bufi. A mund t'a imaginoni ju që të marrë parat e pensionistëve të ndryj me një person dhe të marrin, mos jap pensionet dhe vetë t'ja mbathin në Antalja,
Po, një brend i Edi Rams aty. Po, edhe ajo edhe e falderova, i thash, na nderove se nuk na mirë te salla, ja ku është i plot. Kështu që s'ka ndonjë çmim, çmim. Ne kishte kjo me. Un jam deputet, kam një kuot rrogë për naftën e për këto. Hym në një problem tani që un mendoj un dhe kolegët shpesh mendojmë që është i rëndësishëm doktor. Donjëherë për të prishur punën, mjafton edhe gjërat e vogla që të ndodhin, ose njerëz të vegjël, ose pak njerëz. Për të bërë punë është gjë shumë e vështirë. Siç e dim, ha? Po themi frazë që të gjithë e dinë për kohë, gjithë bota e di. Por, për të prishur punë, ju jeni detyruar tani të strehojeni në një koalicion me Ilir Meten, pasi logon tuaj e mban Lulzim Basha. Realisht, Lulzim Basha e mban. Demokratët do duhet votojnë në emrin e Ilir Metës më 14, sepse ai ishte emri vendosur në fletën e votimit. Si u aspjegoni ju votuesve demokratëve atje? Shkoni ju atje. Gjithçka akte të merri Edi Rams për Sali Berishën. Gjithçka. Tani, historikisht, në shumicën e shumicës rasteve, kemi qenë koalicion. Dhe koalicion me logo, historikisht. Historikisht, ka patur raste që janë vendosur emrat, ka patur raste që janë vendosur emrat. Donë, se unë kam memorien e plot elektorale. Por në këtë rast, është bërë gjithçka qëllimshëm nga të merri e Edi Rams. Dhe këte, do thushti, a ka dëmtuar, unë konstatoj që më kam dhimur, kjo i kam des flak, njerëzit nga zinxhiri i padrejtësive absurde ekstreme, dhe panë që Edi Rama, tani njerëzit janë të gëzuar, se panë që Edi Rama vërtet ka një frikë të të mershme të vërtet. Real. Si është ndarë në përqindje numri këshiltarëve të partisë suaj dhe të partisë së lirisë? Si mesatarja elektorale, merë gjithmonë në këtë koalicione, merët mesatarja elektorale zjedhë dhe shkura. Ka, si se ka si pa, jeni, sepse ka, vërtetën, ka shumë jo, është vetëm kjo. Ka shumë pak gënajtësi dhe madi ju akuzatë. Koalicion, në falë, Lorenz, kjo është një koalicion prej 20, de facto, prej 24 partishë. 24 parti. De facto, dy parti. Jo, të tjerët, jo, prit, tasë, me bje punë si ta shpjegoj. De facto, 24 parti. De jure, si koalicion, është me 4 parti. Por, këto 4 parti kanë listë të përbashk të këshiltarës, kurse të gjithë alat të tjerë kanë lista këshiltarës të vetat, por votojnë kandidatin tonë. Kështu që kandidatët e primareve kanë një mbështetje të jashtëzakonisht të gjerë, një spektër shumë të gjerë. 24 parti politike. Po keni Partinë Demokratike ku? Hapa bisedën. Çka keni? Pjesën tjetër. Sot do ta pyesë pak doktorin. Kemi pengjet e Edirat. Nuk e din nëse e ke ti pyetjen aty, nëse e ke. Nuk besoj se ka ngel. Ja, ja, se zemë marove pjotjet, se ka... Këtë ymë plosisht, po. Sinkronin tret, lutem. Kam betë shqiptar pa kuptua që ta e në pengjet e Edi Rams. Këtë dy vetë pengjet e Edi Rams. Sinkronin tret. Asnjëherë, miqtë mi, nuk do duhet harrojmë. Nuk do të harrojmë se ishte Ilir Meta. Ilir Meta atje ku është strehuar sot Sali Berisha. Ai cili në vitin 2013 e kaloi pushtetin me duart e tij dhe me dashje nga demokratët dhe çoi te Edi Rama. Duke trafikuar sforcot, duke trafikuar kontributin, historikun, duke dhënë kosto vetëm demokratër dhe duke ngritur në këtë piedestal, në këtë mbretërim, në kundërshtim me ligjin dhe me aspiratat e shqiptarve Edi Ramës. Atë po bën edhe sot, është e njëjta gjë. Duke kaluar pra shumë vite, që ajo që po ndodhë nuk është gjë tjetër vetë se një trafikim. Një trafikim demokratësh në siglën laramane të Ilir Metës. Pra, cili është dallimi pra? Dallimi është sinata me ditën. Ilir Meta fakton që është një politikan i lirë. Dhe gjithë këtë që i bëhet Ilir Metës, këto sulme i bëhen sepse bëri koalicion me Sali Berishën dhe kjo e di që është përbërë një shtesë rreziku për te. Kurse ai është një peng i mirë, ai është një peng i mirë, që lexon ato që i çojnë zyre e fugës, se as kulturë politike s'ka. Themi atë që është. Se deri këtu to nuk e... Jo, s'ka. Nuk e krijon dot këtë që lexoj këtu? Jo, nuk ka, jo. Kulturë politike nuk ka.
Ta them tash mbi keq çam thapë. Por Ilir Meta faktoi që është politikan i lirë. I lirë. Ilir Meta mund të ishte sot ju garantoj unë ju në cilin do post ministror të Edi Rapës. Në cilin do post. Po ka, dhe ka qenë ai shpesh. Jo. Herë ju era atë. Jo, merr një minutë, merr kështu. Por Ilir Meta ka vendosur të qëndroj opozit e Edi Rams për t'i bërë shërbim vendit. Dhe Ilir Meta u përpoq me Ilir Metën. Ti besoj e këtë qartë. Me qartë, me qartë. Me akte shumë të ulta, të turp. Por dhe u lodh Edi Rama tha dhe u lodh njëkohësisht. Kush? Edi Rama se kështu. Jo, e di pse u lodh. Se gjeti turpin edhe faqen e zezë të ti me atë që bëri. Se gjeti turpin. A prandaj u lodh. Ta dish një gjë. Rëmoj mos bë me vun epitetin që meriton në çdo gjë. Po ashtu vetë ato aktet e tilla mund t'i bëj vetëm Edi Rama si bën kushku. Dynjaja bileka që më donë. Mos është Ilir Meta kryeministër në rast të një pushteti të nesërm të urit, doktor. Tani se kush është kryeministër është faktura, i ka qenë koalicion me Partinë Demokratike dhe ka pas vendin e vet dhe kryeministri ka qenë i Partisë Demokratike, këtë ti je i sigurt jam thënë. Doktori ka qenë i qartë në këtë ndarje. Jo, këto janë të prera. Por e them këtë, Ilir Meta është politikan i lirë. I lirë nga Sali Berisha, i lirë nga Edi Rama. Doktor, se jo, ju kush ka qenë nga ka kaluar ai ka kaluar pushteti. Jo. Një njeri i lirë nuk merr dot vendimet të veta. Pastaj për lirinë e tij mos flasim, po. Doktor, sepse jo, falë minutë. A për lirinë e ti tregojnë qëllimet e ti. Ju thatë për Ilir Metën dje, në intervjizin që kështë televizion plus një me të dushin, që Ilir Meta ka mbajtë qëndrim për zgjedhjet e lira, pro zgjedhjet e lira dhe të kashin kryeministër. Në fakt, Ilir Meta në 2001-in, ishte kryeministër në zgjedhjet më pak të lira e që ka pas Shqipëria pas në të gjashtës. Dhe juve kandidati juaj në Durrës ka dhënë dorëshën, një kandidat. Të tjerët u bën Kush fratele, Durrësi, dha kandidati dha me robazë dorëshën. Po u pagua mor, as ke marrë vështia. Po tani kandidati juaj ju i dorën mbrojtje. Mori nga Agaçi, mori nga Kry. Ja, juve në Durrës fitua. E pagova nga 11 kandidat. Lorenz, ky djali, ky që ka qenë kryetari sekretari i partisë. Juve në Durrës fitua nga 11 kandidat. Ka thënë vetaj. Ja pagova 100.000 dollar në robazës. Nga 11 kandidat që kishin Durrës. Tani, a pse shete me robazë, pse shitet bilet me robazës është puna ime, më kujtoj apo jo se natë. Nga 11 kandidat që kishin Durrës. Ja gjajën emrin aty. Në qargun e Durrësit. Po nuk ai me lekë me aty tani, sa iku. Në qargun e Durrësit. Absolutisht me lekë. Në qargun e Durrësit u kishin 11 kandidat dhe fitoi vetëm një Çimbabasi. 10 tjerë humbën. Dhe keni shkuar dhe në Bruxelles dhe u keni thënë atyre që kisha 11 kandidat. Falni sekond, tamam, të lutem. Jemë të ndi. Po ja, se s'mund ndihmon ashtu po mandë për. Pra, keni thënë dhe në Bruxelles që kisha 11 kandidat në Durrës, 10 intelektualë dhe një polit, polici fitoi dhe 10 të intelektualë të humbën. Tani. Ato zgjedhje unë i përmbysa. Si që din ti. Ishin të ishin me të sa to atë zgjedhje. Si që din ti. Me gjithë thatë. Dhe, Ilir Meta ka faktuar që është njëri i pavaru nga Edi Rama dhe nga Sali Berisha. Anë shumë. Po, pra doktore. Po. Dhe. Sepse herë kalu me, ka kalu me Edi Rama në herë me ty. Jo. Dhe kjo pavarësisht. Jo, zoti Rakipi, thebë dhe këtë kuptim. Edi Rama u përpoq të bëjë gjithë shka kundër ti. Gjithë shka. Kundër Ilir Metës. Në mënyrë të pa imaginushme. A më të rapë jo. Dhe dështoj se të marrësh e të merresh me e-maile, të fusish një ish spion të shtim, edhe të bësh një lojë të tillë sot mas 32 vitesh në akte të turshme. Prandaj tha u mërzit ai. U mërzit se e gjeti veten siç është njëri pa karakter. Se nuk futet njeriu në atë mënyrë aty. Ke një institucion, hyn, bën, gjitha janë aty transparenta, më thapë. Dhe shkoj në shoj ligjin për Ilir Metën. A më thonë, në shoj ligjit, se tha eureka tani, e gjeta tha tani, unë te. E një histori turp. A nuk ju në gjanë Sali Berisha pak si e në Verogja, që gjithë bashkëpunëtorët më të afrët i dollën të rathar? Qarë të vetë?
Sali Berisha, doktor, ju thash. A nuk ju ngjan pak si Enver Roxha, të paktën në fakt. Si Enver Roxha. Që të gjithë bashkëpunëtorët i dalin pranëtar. Tani, në fakt nuk është tash. Madje edhe i lirë me. Jo, në fakt, unë kam shumë bashkëpunëtor që kam një jetë tërë me ta dhe jam shumë mirënjohës. Natyrisht, ka dhe të tjerë që i kap problemi dhe si që janë këta që i ka kap Edi Rama me lidhet e krimit. Dhe i ka fut edhe lullë bashkë me larin e parave. Edhe këte, këj ka të vlarë një kriminal të rezikshëm. Që këj vlarë Alibeja? Alibeja, po po. Që aji Alibeja lidhje me këte ka? Ishi vlaj fix, jo aji që përmendë të shtitë, jo aji që përmendë të i. A tjetë dhëti, po mos të ndërtuar tjetër me që... Jo, jo, është tjetëra, jo, jo, atë e dinë vetëm... Atë e dinë vetëm Rama me Enkelidin se kërë. Doktor, edhe Alibeja që është i partisuajt, që është... Tha sot që Edi Rama është progresiv krahasim me Berishën dhe Emetën. Po, sigurisht se e mban. Kjo është e bukur. Progresiv është, po. Po, sepse i mban, se di zdo thot aja po jo. Angjeli dhe pastaj se Emetën. A i nuk u tregon. Historinë e vlavnëve se ku ka, se ku e ka. Nuk e tregon. Se ka implikacion ajo pastaj. Ka implikacion të shumanshme. Juve flisni edhe për zgjedhje politike, me sa po kuptojmë nga biseda tani. Jo flas, po flet gjithë Shqipëria dhe po të garantoj që ato janë filmra pa. Okej. Po, pa diskutim. Zgjedhjet politike kanë dhe përgjegjësi politike, apo jo? Ju e dini më shumë se ne këtë gjë. Tani, në qoftë se juve merrni një rezultat të papëlqyer dhe do doja t'ju pyesja cili është rezultati juaj i pëlqyer nga këto zgjedhje. Fjala vjen, nëse humni Shkodrën po fitoni Durrësin dhe Elbasanin, është një rezultat i pëlqyer për ju? Në fakt Shkodra s'humbitet kurrë. Durrësi Elbasan, jo s'ka me në qofse. Se thashtu nate. Ne do pyesim që pasaj. Durrësi Elbasan do fitohen dhe Partia Demokratike është në kryrë. Ata po investojnë atë, doktor, dhe pyetja që drejta. Me të gjitha aspektet. Qofse dështoni, doktor, në Shkodër. Jo, nuk ka dështim. Qarë është kjo për juve, është humbje, apo jo? Jo, nuk ka dështim, absolut. Nuk qa menon se mund të votoj Shkodra e Diramen? Jo, mund... Por e në fushatis mund të atuash ndryshe këtë punë, por nëse ndodhë... Ty ka Alibejajt që t'ju prishi punë, për shumë. Në, në, nësot Shkodra e, pra në e thadë të Shkodra. Shkodra pat një merit, pat një merit dhe duhet ja unjo, nuk nëzorën kandidat. Ose nuk e dim se që bëjnë. Që është jashtë si votohet. Jo, nuk nëzorën, unë jam... Pranuan ata. Ma realitetin, nuk pranoj baza. Nuk pranoj të bëj vegel e pengjeve të Edi Ramës. Mund të kenë ftohje me mua, mund të kenë përshira gjërë normale. Por nuk arritë gjërë në këtë pikë ata. Qenë shumë të pak, numëron me gishtrit e durva ata që bënë. E bëna i Malakastës që merë edhe pardje ka marë tender 260 milion lekë. Dhe që ka marrë me 10 tendra, por që ofse të blijesh me tendra, bënë pas tajtis drejtoj tendra. Doktor, ju keni një ravizim politik para elektoral. Urdo? Ju keni një ravizim politik para elektoral. A mund në thoni cila është fitoria për ju në këtë rast? Pra, përveç dominancës bashkive, po po themi... Fitoria, dominancë, plot në bashki dhe në... Jo, jo, të flasim për qytetet e mëdhaja. Dhe si opozit, dhe si opozit, shiko, më falë, si opozit, pse si opozit, prit. Ka një koalicion. Por ne nga nga tjetër, në shkëmbim të mështetjes për kandidat tanë, kemi do mështesim, kemi mështetur partit të tjera për të patur lista këshiltarësh. Dhe kjo vetë kuptohet që bënjë shpitë. Ne po flasim për kryer bashkiakët? Po flasim për kryer bashkiakët? Jo, për kryer bashkiakët kemi të gjithë, patis ne. Jo, ku fillon humbja dhe ku mbaron... Po si mund të pyet mua të përcaktoj, në kohë ku do që shkoj unë... Tiranën e donit fituar, po humbasim Durrësin, po neglizhojm këtë ose atë... Ndryshe, doktor. Po më thuaj pak, më thoni pak, ka një unë atë që së zetë në asë bashki. Juve në koalitë të kues. Baroja pak. Në të gdhirë të datës 5. Ju rezultoni me 25 bashki të humbra. Do thoni i voti prapa i qafiri, të kalibjera të jetë në shkodë. Tani është umbje e kandidatve, apo është umbje e ofertës politike Berisha Meta. Kjo është gjithë koncentrati historisë. A mund të themi gjë, se thakë, e të zorjate. Si të shifni, unë nuk po them, as po vjedhë, as po vjedhë. Ska alibi pra. Më frit një minutë. Por, cili do që ka alfen e njohurive për procesin elektoral, Edi Rama po shkel çdo parim dhe çdo ligj për mbledhtas, kodi thasht i kinezri. Nuk ekziston. Nuk ekziston.
Në një të kjo pyre që bëjt Denisi, doktor. Jo, është brenda kjo. Petem dhe një moment. O, Juli, është brenda kjo. Brenda, po, po, brenda, brenda. Kjo e vjerjes votave, the mund të jmë tamam në... Doktora, 15 maj, pra, uve jeni fitues, keni meritën, bravo ju qoftë, kërkoni dhe zjedhje paraqoshme. Pra, pra, 15 maj, juve nuk jeni fitues të këtyre zjedhjeve. Ka alibi për këtë gjë, apo ju pëthoni... Edi Rama, ora do ja dorëgjë doktor, ora ti do jesh akoma kryetari partizanatie po të vesh Shkodrën. Vetja që kemi ta, ku është problemi? Që ti kemi edhe ne të arkivuara në në fali një minutë. Sa qendrime. Për gjë përfundimtare, do ta them një javë pas zgjedhjeve. Pse? Si një javë pas zgjedhjeve? Po, fal, po them ty. Un shof arom ndigjoj nuas arom fitorje kudo. Unë jam absolutisht, si që keni vure, i angazhur në një proces me legitimitetin më të plot nga ana ime, edhe nga ana e koalicionit. Por procesi, është, ka një kuadër, ka një infrastrukturë, Edi Rama Gjertani po shkelmon në çdo nen dhe çdo halk të kësaj infrastrukture. Çfarë do thotë kjo? Do thot, arom, thot. Jo, do thot kjo që unë do bëj gjithë çka për fitore. Po. Por do thot kjo, në anë tjetër, që absolutisht, si që kam thënë shqiptarve, do bëj gjithë çka për mbrojtjen e votës shqiptarve. Po. Dhe kjo do faktohet. Ky është një revolucion. Edi Rama mendoj se me masat që mori, do të bojkotoja zgjedhjet. Edi Rama mendoj se me vendimin që mori 3 ditë para, më gjeti të gatshëm për të bojkotuar. Edi Rama mendoj se me vendimin që mori njëri mas tjetrit kjo që nëse ç'mori, prap do mbënte. Jo. Un ndjek procesin legjitim zgjedhor. Jo. Jemi në sekondë, shumë e rëndësishme, të lutem. Po, nuk e kam nga ajo. Shumë e rëndësishme, është vërtet. Jo, nuk e kam nga ajo. Jo. Doktor humbë 45 bashkë. Jo, mo jo tani, o zotëri, prit. Doktori tani një gjë, hapi një moment rëndësishëm. Po. Po. Thotë në qoftë se unë shoha Rom të madhe, thotë. Po, kjo a Rom mund të azisohet, do me thënë, po nuk fituat ju i qëvanit vjedhura? Jo, nuk... Kur? Po qarë? Po faktua se janë shkel parimet, po. E kam deklaruar... Më falë një minutë, një minutë, lutem. E kam deklaruar që zdo t'i gëzoj kur. Okay. Se ti mendojnë që të shkelen ato ditë zjedhjeve? Tre muaj pa, unë po i ndjekë, zotëri. Kjo nuk... Shkjo, më falë një minutë. Se çfarë që ndërmi po mbaj unë ju them ju, që po bëj gjithçka për një proces të ndershëm, të drejt, zgjedhor si të meritojnë shqiptarë. Na thoni sot, a keni fakte për kompromentimin e zgjedhjeve sot që flasim? Gjithçka ka sot. Çfarë ka se? S'ka gjithçka, më fal, a themu ty. Po, se do të flisja pak unë të mbroj, sipas shenjave këto do të njohë vetëm Alibeu që s'merr pjesë në zgjedhje. A mund të themu ty? Po. Kjo është fushat e parë në historinë e 32 vjeçare që zhvillohet bat fushat me rroga. Se është bërë kur. Edhe s'bëhet kur se janë alojnë ligë. E kam njësë shumë ko për parë. Jo, është kulmuat. Ta një trutëm. Apo më të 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 Por ai mund të bëj çdoj, po un po them se si janë kriteret. Po ta kam bërë që atëherë, thotë. Po them se janë kriteret, pastaj bën çdoj se un nuk e. Se jam i përgatitur. Po. Kjo është fushata e parë, gjerë sot, që deklaron nga takimin takim se s'do marrin asnjë financim. Pas keni tumbur asgjë. Te jamin. Jo, si kemi tumbura. Jo, prit, jo, si kemi tumbura. Jo, absolutisht fituara. Prit. Kjo është fushata e parë në të cilën Edi Rama, pavarësisht se ç'ndodh, nuk denon asnjë krim që ndodh. Ju fut eksplozivi kryetarit tonë të PD-s. Shqiproj një fjalë të vetë. Po thua që këto zgjedhje jo, nuk po themu. Janë manipuluar. Jo, nuk po themu. Por zotëri, po është preludi i mosnjohjes së zgjedhjeve. Zotëri Lakipi, po. Unë jam njëri që më shumë se çdo gjë tjetër zgjedhjet njoh. Ta t'ja u them këtu. Po unë nuk po them, unë po them që këto kanë ndodhur. Ju po më pyesni. Edhe unë t'jesh i bindur ti që unë i dal zotë, do t'i dal zotë votës. Këtu mos ketë shqiptarë... Por në që mënyrë, doktor? Se ja erdi fitoj Edi Rama. Jo, s'ka fitore me zgjedhjet dhënuara. S'ka fitore. Po grupi për mbrojtje... Pra ju mendoni që ato janë dhënuar, deri sot?
Se ato nuk dhunohen ditën e diel, doktor. Po vazhdoj, jo, ato dhunohen çdo kohë, po vazhdoj. Se ju mendoni që do dhunohen të dielën, harroja këtë gjë. Unë them këtë. Të dielën do t'i kesh shumë të bukura. Tani unë them sado që ta rrahim këtë temë, unë dy fjalë them. E para, po bëjmë gjithçka për fitoren. Okay. E dyta, s'do gëzoj kur zgjedhjet dhunuar. Pyetje, doktor, të qartë, kaq. Edi Rama, e kam shkurt fare, e kam shkurt, kam një gjë të tre rëndësishme, ajo është. Çfarë do të bëjmë? Ju duhet shif. Para ja Denisit të konkludon Denisi dhe Edi Rama merr një fazolet. Futim se jam e shkruan rezultatin e zgjedhjeve. Edi Rama merr një fazolet dhe shkruan rezultatin e zgjedhjeve. Po flas për zgjedhjet e prillit, zgjedhje politike. Mund të marri prap një fazolet tani dhe mund ta shkruaj rezultatin, a e dini pse? Po ju pyes në këtë rast. Po. E ka bër vet ai reformën territoriale. Dhe natyrisht kur e bëri reformën territoriale, dinte praktikisht edhe se si votohet nëpër bastione, qytete, fshatra. Dhe e ka llogarinë elektorale në tavolinë, ai nuk ka nevojë të blejë zgjedhje, doktor. A mund ju a jeni koshient që ju a ka marrë zgjedhjet në këtë formë? Denis, a mund të themi gjë unë ty? Po. Se unë them se njoh pak a shumë zgjedhje, njoh ç'është vërtet. Ne më pak se ju, por gjithsesi. Jo, njihni dhe ju, por u themi gjë ju. Çfarë është Edi Rama dhe ç'janë zgjedhjet? Zgjedhjet më të këqija në historinë e Shqipërisë kanë qenë zgjedhjet e vitit 2019. Që ai s'kishte asnjë rival. Aty kishte votime, s'kishte më zgjedhje, pas s'kishte rival. Doktor, dhe shkelte dhe po të lexoni raportin e publikuar nga kjo zonja që është sot bashu. Nen për nen çdo parim me çdo gjë të zgjedhjeve të lira. Doktor, pa patur... Ta bëjmë më konkrete? Po. Kështu që Edi Rama nuk bën zgjedhje. Jo, të kuptoj. Duhet të jenë shqiptar që ai do të bëjë. Po këtë gjë më ka dhënë mua, dhe dikur. Ja, shiko. Sinkronin 5 lutem. Regjia sinkronin 5. Tani ju thoni do ta mundi me dron. Por nëse nuk ndodh kjo, nuk do thoni më holli zgjedhjet, se faji pastaj i mbetet atij që e vjedhin gjithmonë. Do t'ja zë në fytë vjedhjen. Shënojeni? Shënojeni, shënojeni edhe njerëzit ta shënojnë këtë. Le të guxoj. Vjedhjen do t'ja zë në fytë. Studion tine, ju keni deklaruar që do t'ja zë në fytë zgjedhjet. Vjedhjen. Edi Ramës, vjedhjen. Falë. Tani, nëse zgjedhjet janë vjedhur, vjedhja ka mbaruar me kohë. Ylli, nuk ndodh sot. Jo, Ylli, shiko. Tani, këtu kemi një... Ka nisur me marrjen e logos, po, me eqjen e emrit tuaj nga fleta e votimit, me përdorimin e bandave, etj, po, etj. Bravo, të gjitha këto. Po tani, pse, ju po prisni të kaloj data 14? Jo, jo, jo. Ne presim, ne respektojmë një proces. Ne respektojmë një proces. Ne respektojmë një proces. Por i binur ti e shti që ne zgjedhje nuk falim. Kjo jashtë zhdo... Por e këshu më ke thënë dhe në vitin... Edhe si kam falë. 2022, si si ke falë? Jo, ja, 2022. 2022 i falja i që ishte. Jo, i falja i që ishte për atë që ti, atë është posë të rëndë. Si e falja i që ishte, jo, i falja i që ishte. Ju këshit vërë një u aty, ju këshit vërë një u dhe të në i dukurin si dojnë. Në 2021-in, a ju kishte njimi motive të përmbysht të zjedhjet. Dhe a ju murë me zjedhjet parti dhe su murë me zjedhjet qyëtarve. Me ndimën tuaj. Jo, ja, absolutisht me ndimën. Edhe me përqafshim. Se tani e ke retorik ti kja, apo zënje në fyt? Se zënje në fyt, se ti ke retorik të lartë shpesh. Ngrirje, buthjeshje. Shikor qa karakteristike ke ti. Për, se tani ne, vite 30 e sa vjetë që njifemi bashkë. Ti ta lëshon grushtin, deri këtu. Pamp dhe heq. Që kupton ti me këtë zënje në fyt tani? Kuptoj që shqiptarë do votojnë të lirë. Kuptoj që betejë do vazhdoj me forcën më të madhe gjerë në këthimin e votës lirë shqiptarve. Me Edi Ramën, si që shef, nuk njef asë një parim të zgjedhjeve të lira. Dhe kuptoni, dhe unë po e shtoj, unë po them fakte. Ma, pra, e vazhdoj. Më falim pra, të jam një shemu po. 61 kandidat, pa asë një qindar, në një kokur përfajsojnë 620.000 zgjedhës dhe ipe 1.3 milion, dy të blerve, dy pengjeve, që ndajnë me Edi Ramën, qëfar zgjedhje jam? Kjo të regon, pra? Pra, kjo të regon që a i zdo të zgjedhje, por ne duhem zgjedhje. Këto? Ne duhem zgjedhje. Se juve në 2019, në shkurt 2019, Partia Demokratike dorëzoi mandatet me argumentin se në 2017 pati fakte
nga dosja 339, që votat ishin blerë në përmjet bandave. Ashtu si shdori dhe dosja 184, që ku bandat, presionet shtetëror, blerje e votës, përcaktuan fitoren e Dibrës, apo ja. Ashtu si pastaj në 2021 ndodhi njëta gjë. Ashtu si, apo jo, të gjitha këto po, tregojnë, çfarë tregojnë këto? Ai ikuaj. Këto tregojnë, jo, s'është puna e ai, problemi është te kyç, te ustaja që i bën zgjedhjet, te mekanizmi që ka krijuar Edi Rama, që Edi Rama ka krijuar një mekanizëm ku opozita deri gjithmonë humbse, sa do të çfarë do të bëjë zgjedhjet. Absolutisht. Pra ju po hyni tek brenda këtij mekanizmi. Por ajo ai ka dhe mendoni që ju do të jeni fituar. Ata e bën retorik. Se ju vetë do fitoni brenda këtij mekanizmi. Ai, po pra, s'e po them. Ai kapitull ka marrë. Jo. Si? Jo. Shko, demokracia sot është ditë e saj më të zezë, por është një proces. Deri dje kishte një falsë opozitë, sot ka një opozitë vërtet. Sot ka një opozitë që ka kalkuluar. Është alternativë për të ardhur në pushtet? Jo, 100%. Më është këlqyer rikthimi. Rikthimi është alternativa me fuqishme, jo vetëm në atë, po dhe misterin e vetë, se ju më thatë parë një minutë, një minutë. E, të futim që e minutë. Jo, një minutë, një minutë. Puna është të majë në i përgjie për një pjotin. Në thatë parë, jo, po kjo, por e harrove, harrove ti kure në tonë, unë kishtë të gjithë kumër dhe ku arritëm sot, apo të apo jo. Pra ma edhe, a ka forës në botë që përpanë, botë të orë tekë. Po, lorenz, do në lorë, në shdoj, po, atë ma po jemë, përgjitë, po jemë. Ure apo mos duri të lutem shumë. A ka forcë? Era 5 klasë tani. S'ka kuptim. A ka forcë që ndalon te orë? Ne vazhdo me muhabet tu ai. Vazhdo pra. Po tani s'bëhet kështu. Jo vazhdo pra. Jo s'kam të them. Të lutem. Ore çfarë? Po ta mbaroj, po ishte duke fol. S'ka që. Ne mbaroj. Jo jo, vazhdo tani. S'kemi u mund të bëj, s'kam ç'a bëjmë. Ne vazhdojmë prapë se lidhet organikisht. Doktor, juve po thoni që do i fitojmë zgjedhjet. Po, tani ndryra që në fillim më bëj. Tani merita ju shkon juve Ilir Metës dhe Sali Berishës nëse i fitoni zgjedhjet apo kandidatëve që po i fitojnë zgjedhjet. Gjithashtu dhe humbja, përgjithësia. S'ka lidhje kjo të gjithë. Tani kjo një herë në radhë parë përgjithësia kryesore është e kryetarit. Por të thuash se ka përgjithësi vetëm një njeri, kjo nuk ndodh. Se përgjithësia është edhe e të tjerëve në shkallë caktuar, ta zan, po e kryetarit është kryesoria. Këtu është përgjigja ime. Që t'i kthejmë pak ide, si të flasim të mbetëm të ide. Pra, ne kemi një sistem që ka krijuar Edi Rama. Juve brënda këti sistemi, brënda këti mekanizmi, nuk gjeni fitore. Juve bile me Zotin Meta keni pas disa diferenca në deklaratat e vjetëshme. Bile Meta thoshe ne do hymë në zgjedhe dhe do e gjenë brënda zgjedhe, ju thoshe do bëjmë revolucion heqen largimin e Ramës. Pra, brënda sistemit që Edi Rama ka ndërtuar, brënda mekanizmit Edi Ramës, juve nuk gjeni dot, si do e të bënë ju të gjeni fitore të Edi Rama? Ju s'keni numërus në gjusmën e qendrave të numërimit. Shumë vërtet. Ju s'keni komisioner, shumë keni nga një komisioner që i takon në lësis. Shumë vërtet. Pa, pa pra, në gjithë mekanizmit, a i s'u jep kote televizive, s'u jep fonde, ju ka futur një logo tjetër për çarse. Të gjitha këto. Pra, të gjitha këto gjëra krijojnë një sistem mbytës, shkatërimtar, siç e bëri 2021-shin. Të gjitha këto janë të vërteta. Po. Po, jo për shkaktor. Po, ju e kaloni me retorikë. Ne s'po themi. Jo se kaloj me retorikë. Po ju nuk jeni në Edi Rama nuk bën zgjedhje. Ne jemi gazetar, kemi autokrat që nuk bën zgjedhje. Po ti duhesh të retorik vetëm. Ju garantoj që s'është retorik kjo që them. Po, se di. Jo, nuk është. Deri tani retorika që? Zotëri. Mi kanë marrë një zgjedhje, kam pas gjithë botën kundër dhe kam fituar. Nuk lëshoj zgjedhjet. Jeni gabim ju. Absolutisht nuk lëshoj. Nuk shoj zgjedhje unë. Mi morë, si që theti, dhe i fitova. I përbisa, i gjunjzova. Duke i pas të gjithë kundër. Jo, jo, të themu të... Po, dëkord. Të kundër, me rëzume kështu këtë ndaj. Nuk kam unë penges farë të mbroj zgjedhje unë. Më shumë në faktorin në lëptarë. Por çfarë bëjë unë? Nuk kemi dëgjuar ne që vëzhgues të OSB-s apo në një ndërkombëtar të bëjë deklaratë kur gjysmat e numëruese ju au që ne jo nuk bëjnë kanë praktik ata. Jo nuk bëjnë gjatë. Tuaj duhet bëjnë. Jo, gjatë procesit. Jo, ambasada duhet bëjnë, sepse është çnon procesi. Guvernatori atë bëj. Guvernatori është gati të ndërtuar kasën çdo gjë ato. Nuk e mbështesim pra. Nga ajo pra, mos e ka këtë licencën nga ndërkombëtare drama jo, që t'ju avjen jo, votat e t'ju zërë humbet. Jo, absolutisht jo. Për këtë garantoj 100%. Jo. Se amini. Për këtë garantoj 100% jo. Se amini. Nuk është komunitet ndërkombëtar. E ndoqje deri tani? Jo. Po po. Aha. Unë do t'i kthejmë përsëri asaj vazhdimësisë, se këto zgjedhje do dalin si do dalin, gjithë ato që tha Zoti Berisha për vështirësitë,
për luftën e vërteta dhe po i quaj këtë një kapitull të mbyllur që PD-ja në këtë një vit e gjysmë dy vjet arriti të mbijetojë dhe të konsolidohet. Unë mendoj që ka nevojë për një projekt ndryshimi të menjëhershëm, menjëherë mbas zgjedhjeve. A keni plan për diçka të tillë? Pa asnjë diskutim që kemi në plan dhe do të jetë objektiv kryesor, por nga ana tjetër e kam deklaruar dhe deklaroj po bëjmë gjithçka për fitoren. Po kjo është një betejë që ne nuk do ta humbasim në mënyrë absolute do e fitojmë. Se është një kauzë më e drejta që mund të ketë një njeri i lirë, një komb i lirë. Kjo unë shoh Edi Ramën së cilët, i shoh të gjitha. Nuk ndodhin. Midis ky ka një kompartiment të një kreu të mobokracis. Mobokracia, thot Samuel Huntington, është forma më e shëmtuare e diktaturës. Janë diktaturat ideologjike, janë diktaturat fetare, janë diktaturat mobokracit. Po i kanë rënë, një pjesë e madhe teorive i kanë Huntingtonit i kanë rënë, doktor? Urdo? Po, një pjesë e madhe i kanë rënë. Kujt? Doktor, Huntingtonit i kanë rënë një pjesë e madhe teorive. Jo, nuk se... Nëse është tjetër teoria klash e civilizimit, tjetër është kjo studimi i ai ka studiuar sistemet. Kan studiuar ata janë një grup. Dua ta vazhdoj. Shikoj, dua ta vazhdoj pak sepse është e rëndësishme. Sot fushata që po bën Rama është Rama përballë Berishës dhe Metës. Dhe për shumë njerëz kjo gjë është e besueshme. Që kjo fushatë mos ketë ngjitje dhe mos ketë vlerë për të ardhmen, dhe që PD-ja të kujizohet duhet që opozita mos jetë Berisha dhe Meta. Duhet të jetë diçka shumë më tepër se kaq. Po të ishte shumë më tepër se kaq, po të kishte figura të tjera të shquara, po të kishte figura karizmatike, po të kishte figura të reja, jo kuptimin e moshës, po kuptimin e politikës. Kjo lloj qase që ka zgjedhur Zoti Rama nuk do ngjiste kurse si. Kurse sot siç po bëjmë në bisedën gjithçka rrotullohet në këtë treshe. Dhe për të bajt 2025-ën duhet shumë më tepër se kaq që ndryshoj edhe narrativa politike, po mbi të gjitha që PD-ja të tërheqë shumë më tepër se ç'u mund të rriqni juve. Ju keni bër ato që keni bër, por duhet më tepër se kaq që PD-ja të zgjerohet, se në fund të ditës një zgjidhje ka edhe për korrupsionin, edhe për vjedhjen e votës, edhe për çdo gjë. Që PD-ja të marrë 700.000 vota, po mori 700.000 vota, nuk ka vjedhje votas që mund të ndryshojë rezultatin e zgjedhjeve. Tani s'pari një herë rasti Berisha është rikthim. Është jo rregull, po egzotik. Është përjashtim. Dhe rikthimi ka ndjekë që flas për vete. Për atë që ndodhi. Po është rikthim. Po është një problem këtu, doktor? Jo, prit një minutë, tani po flas. Është rikthim. Njeriu më inatosur shumë në këtë rast. Prit. Mund të marrë me qafë vetë. Prit një minutë. Është rikthim. Dhe në qoftë se s'do ishte i suksesshëm, nuk do arrite sot këtu ku është. Jo. Këtu jeni pak... Pa tjetër. Jo, pra, analizë është kaj tjetër. Jo, për tek sa, jo. Po të mos ishte sukses rikëthimi... Për rikëthim, po jeni pak... Prit, prit i minutë. Jeni pak, thot doktor, dy emra. Unë e dëgjova, po tani më dëgjoni dhe mujë pak. Po pra. Dëgjoni pak, po. Ky është rikëthim. Nuk është vazhdim. Ky është rikëthim për vazhdim. Edi Rama është pushtetari më i vjetër në Shqipëri. 25 vite kanë pushtet. Por suksesi juaj nuk është mund një lullin prit, dhe të mposh një jo, nga kukësi. Suksesi im nuk është... Suksesi juaj është suksesi im dje keqë, nuk ishte betej me lullin. Dje keqë e thukte. Suksesi im ishte një betej nga më të gjërat që mund zhvillohen o njëherë një histori. Dhe unë qëndrova në balë, unë nuk zhjolla rrugë tjetër. Unë i qëndrova në balë, sepse isha në drejtën time. Çfarë zbëri Edi Rama? Çfarë korruptime të tjera nuk bëri Edi Rama? Por shqiptarët... Pra, suksesi juaj personal. Ky është një tek, ky rikthimi im, suksesi jo, edhe një herë, pa diskutuar personal. Edhe një herë, por jo i grupit që ju përfaqësoni. Edhe një herë, rikthimi im është ortek. Ta kemi shumë të qartë këtë. Kemi okay atë. Kjo nuk do thotë që Partia Demokratike fillon dhe mbaron me mua. Ortek do thotë që ti marrësh i përmbysh ata. Jo, ke. Ti Ramën. Se ortek kshu. Po atë drejtësaj po shkoj. Ortek. Po me ke po e bën betejën ai.
Me ty. A, për bravo. Edhe me po ja ky fakt, po ku ishte? Po i mendon që fiton me ty dhe me. Po ku? Mos ta. Mos ti. Po s'ka njëri tjetër. S'ka njëri tjetër. Do të po të mendonte se fitonte. Ai nuk shkelte çdo lloj rregulli. Doktor, nga foltore u keni e kam një të shkurtër, lo të fal. Kështu. Ja ta mbaroj se me se kemi. Jo, po i përgjigjem në të njëjtën. Kjo nuk do të thotë se konkludoj se Amini se ishte interesante. Fillon dhe mbaron me Berishën. Okej. Por natyrisht është një ortek dhe do ketë hapje, do ketë qëndrime, do më thanë, ridimensionime tjera, por në themel, ky nuk është regulli, Berisha është përjashtimi. Doktor. Dhe ata që nuk e konceptojnë në këtë mënyrë, o, doktor, Steve Jobs, juve flitë për hapim, o doktor. Dhe bëri shumë më tepër. Doktor, përjashtimin. Për të mos thanë Charles de Gaulle. Kjo nuk diskutohet. Dhe për të mos thanë Charles de Gaulle, dakord, doktor, por ky Jobsi është në punë tjetër, e kuptoni, janë punë tjera këto. Doktor, jo, jo. Teknologjisë dhe të... Edhe Churchill ju më këtyrë. Thonit ju, çfarë keni thënë ju para një vit e gjysmë, kur filloj kjo punë? Shiko tani, para një vit e gjysmë. Po do të më pëzës në jo, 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 vetëm një frazë. Doktor, keni ujë. E di që kam unë, kam një farë tjerë. Këtë piesë e ka ndërtuar tjore të madhen të filimit, dhe këta vazhduan këtë që bërë ti, dhe kështë sistem që kemi ne këtu, ti e ke vizatuar. Është krijesa që krijuat ju. Atë që tani këtë që kemi ne tani, edhe këtë që është bërë, edhe këtë që është bërë i madh fare ky tjetër i lartë. Duhet t'u falënderoj për këtë. Ti e ke ndërtuar këtë? Jo, duhet t'u falënderoj për këtë që thonë. Bincin ju e keni krijuar. Un ju jap një argument që e kuptoni se keni drejt. Për Bincin ne keni. Un nuk punova kundër vetes time, un dorëzova pushtetin. Jo, nuk e keni drejt. Po ju s'do ta mbajë gjithmonë. Falni minutë. E dorëzove dhe urit ai. E dorëzova, pse dorëzova? Sepse isha i betuar me veten time, që u do respektoj votën. Dhe kur s'do bëj përpjekje për të qëndruar në mënyrë të paligjshme në pushtet. Ajo është themelore. Po, se ky nuk dorëzon pushtetin. Ky është i betuar të mos dorëzoj pushtetin. Ky është dallimi. Si s'ka faj sistemi, ka faj edhe Rama. Do të amerni, keni dy mundësi me ha marr me votë ose na tregoni mundësi tjetër. Me votë smerë. Dy mundësi me votë do merret pushteti ose na tregoni alternativë. Tu shkontradita më me. Jo, jo, falni, sistemin që krijova, nuk e krijova kundër vetes. Revolucion, edhe ku dorëzova pushtetin. Edhe këtë që thua revolucion demokratik, nuk ka pikë kuptimi. Aktori sistemi. Është ke shpikur vetëm ti. Jo. Tani ty të ranë në këtë moshë të shpikësh dhe fjalën revolucion demokratik. Ma thua këtë po. A mund të bëj një pyetje? Po bë. A është sistem monist ky sot? E lat regjim. E lat ju. Po. Regjim monist. Po. Po monist. Me çdo më thënë revolucion demokratik po të themun. Revolucion, do më thënë. Nuk ka regjim monist që përmbyset me votë pa revolucion. Po me revolucion. Paqësor. Po ikje demokratik. Jo, paqësor. Revolucion paqësor. Me votë. Me votë. Edhe pa vota pa diskutim. Ishte vota pa asnjë diskutim. Po si mos e ta tregoj ky gjëre gjatë që me sistemin që kanë ngritur ky. Nuk e rezon dot. Të dyja, jo, votë, jo. Tani Yli, atër po këthemi pak bashkë në 90-ën. E rëson. Prit. U rëzua po pak në 90-ën. Po da i regjim, që ishte diktatur jo, jo, për e vërtetë. Jo, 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 jo këto që janë karikaturë. Si rëzona, doktor, tani në 90-ën në... A mund të të shka për në zhurë, doktor, në 90-ën tani që atuat? Nuk u rëzua. Ra komunizmi tani aty, pse do mbeti, se mo vetëm Tiran, do mbeti komunizmi. A e si shku mba e më? A më marrin vetëm një moment bashkë këtu, se të fresh këtu. Kur rëzua Busti, shtatori Enver Hoxhës, që ndodhi? Ramiz Alia ndodhi shtabin, bëj një si revolt shkollë bashkuar, vra një oficer të dera shkollës, dhe të kujtohet shumë mirë, thanë e vrau Azem Hajdari. Të kujtohet, me fjatë të barë. Dakor, dakor. Po, prit, prit, jo, prit i minut. Jo, prit, dolën dhe me busin. Prit i minut, po. Dhe, për fatin tonë, që Azem Hajdari, në atë kohë kur këta një ipë njoftimin, ishte në post-blok të policisë në Librasht. Po kthej nga... Po kthej nga Bilishti. Bilishti, po. Po. Dhe ne, sigurisht ata kishin dëshirë në fta të fillon një përleshje. Ne çfarë bëm? Prem ca pem. Afër shkollës bashkuar, e nëzor një tank me pru Bustin, shkoj një djali, futi një shishe molotov, tanku mori flak, dolen tankistët, nuk u bë një përleshje, nuk u bë një përleshje. Po, pra, ishte një metoda të mosbindjes, po, ose ka një moment të jashtëzakonshëm, kur erdhën nga Ministria e Brendshme, një grup oficer me automatik, me gjitha, dhe ne vun një bust alçije tek piedestali, një anonim,
qartësisht 17 vjeçar. Shkoj dhe ja urzoj. Vetëm një ndryshim ka që. Ja urzoj, ja urzoj zonëtar, atëherë me Juve. Revolucioni ka aspekte. Komiteti ndërkombëtar konkret. Revolucioni ka aspekte. Komiteti ndërkombëtar atëherë ishte me Juve. Doktor, nga bashkëtarët tuaj të revolucionit, po, dhe njerëzit që kishit në 11 dhjetor në kuvendin e madh, ju kanë braktisur, më duket. Për shembull, Evi Kokalari, një figurë shumë afër jush, nuk është më, është kundër jush sot, flet kundër jush publikisht. E kisha edhe unë. Si e shpjegoni ju këtë, doktor? Tani Evi, dhe keni haruar dhe konservatorizmin, doktor. Çfarë kishin, e di çfarë kishin bërë këta tut? I kishin marrë dhe një fotografi, e ma shkoi shkëta, ma dërgoi dje. E kishin hequr në kokën dhe i kishin vënë me tjetër trup. Me vjen keq. Me veliun e kishin vënë me veliun. Tani mund të themi gjë. Po se tani kjo. Evi Kokalari nuk dëshoi që të kandidonte në... I ofruat juve që të kandidonte? Absolutisht po. Pa diskutim. Pra aq sa kontriboj. Pra aq sa kontriboj. Ska diskutim. E po se ju po larguan kështu këta, doktor? Për minut. Njërësit, se ajo... Por, shko, njërësit e lirë... Nuk jam unë përgjegjës për vendimet që marrin njërësit e lirë. Apo të apo jo. Unë nuk jam përgjegjës për vendimet që marrin njërësit e lirë. Doktor, ajo është shgjënjër me tua. Ju jeni shgjënjër me të? Një gjë të them unë ty. Unë po të më shohësh mua si zyrtar, unë kam vetëm një thelbë, asnjë tjetër. Zbatimin e ligjit. Kaq kam. Po mirë tani. Jo, kaq. Ktu na vure fasadën, zbatimin e statutit. Jo, të themu ty, zbatimi i statutit. Po statuti se keni të bashkëpunoni me Partinë Komuniste, doktor. Jo, ju keni bërë kompromis me Partinë Komuniste tani. Jo, në qoftë se ti shkelmon statutin, po shkelmon. Në qoftë se statuti statutin. Ti nesër ka bër doktor, zbaton ligjin. Ka bër kananin. Jo, ky është. Po zbatove statutin e partisë, nuk zbaton nesër ligjin. A konkludove se jamin konkludove? Po, duhet ta vazhdoja këtë gjë. Në qoftë se ne shikojmë, jemi dakord që me tjera fjala, në rastin e Evi Kokalarit, mund të mos bien dakord, mund të ketë pa dakordsi, po falsifikime me montazhe nuk janë të rëndësishme, që nuk është se i dëmtojnë të gjitha palët, dëmtojnë ata që bëjnë edhe Evi Kokalarit. Falsifikime, falsifikimin me montazh opozitar ndërkohë, i artikuluar. Mund të mos e duash tot Kokalarin e të gjitha, po falsifikime me montazhe është turp i madh. Jo, a e keni dhe luksin të humbisni fort opozitar? Nuk po i lavdroj fort. Nuk ka rëndësi. Dhe më keq që thua atë. Po ama një gjë. Jo. Ja, më keq tani, nëse merremi me çfarë kanë bërë të tjerë. A më thonë, këtu aty dhe... Nuk e tash për ju, doktor, nuk e tash për ju, doktor, nuk e tash për ju. As nuk i shoba, s'ka ajo, të nuk qëndronë... Jo, nuk e tash për ju, e tash në përgjithsi. Po. Do më thonë, PD-ja du t'jetë më tolerante në zërave kritik në përgjithsi. Jo juve, po them, gjdo njeri, edhe antarët e PD-s dhe drejtusit, sepse është në të mirën e vetë PD-s që t'jetë sa më miqësore, t'jetë sa më e shtruar, sa më qytetare, edhe me ata që nuk janë dakord, edhe me ata që janë kritik. Kjo nuk justifikon që të tjerët kanë të drejtë të shpifin dhe të kritikojnë në mënyrë pa të drejtë, por një normë, normaliteti në debatin politik i bën mirë PD-s, sidomos si kontrast me ato që bën Rama dhe të vetët. Pra PD-ja duhet të tregojë qytetari shumë herë më tepër sot për të bërë kontrast me Ramën. Në këtë lloj kuptimi e thash që nuk është nderi në askujt, por nuk e kisha akuzë për dikë se unë nuk e di fare rrethanat, po di që është përdorur një foto e falsifikuar. Po duhet të kthesha ke një çështje tjetër. Është vërtet se sot ne kemi një regjim. Kemi Është vënë me Rion Velian, është ju nga një personazh i banjor, ju nuk e njohësh, është ju. Nuk e di kush e ka bërë, po. Un po them këtë gjë që është e qartë që sot kemi një autokraci totale të zotit Rama, më shumë se çka që ndonjëherë në tranzicion që afrohet kohës së regjimit një partiak. PD-ja ka dy përvoja se si fitohen, si përmbysen regjime të ngjashme, regjime të korruptuara, regjime të forta. Është 92-shi, mirë mund ta fillojmë 91-shi sepse rezultati 91-shi ka qenë rezultati mrekullueshëm, pavarësisht se nuk ndodhi përmbysje. Zona rurale që nuk mbriti, po. 92-shi është 92-shi dhe 95-a. Në të dyja këto fitore të mëdha të PD-s kanë disa gjëra të përbashkëta. Sollën një vizion të ri për Shqipërinë të ardhmen. Sollën ishit juve në krye, por kishin një ekip shumë të madh se sa juve, me figura të shquara dhe figura në reputacion politik, dhe kishin dhe ide të reja se çfarë do ndodhte mbasi të vihesh në pushtet. Mendoj që për 2025-ën, sepse kuptoj që zgjedhjet lokale ishin të parakoshme në kuptimin e zhvillimeve të brendshme të PD-s, mendoj se 2025-ën vetëm një projekt i tillë që do sjellë këtë vizion, do sjellë këtë bashkësi njerëzish në PD, të cilët
konkurdon. Kanë besueshmëri publike, kanë ide të reja, vetëm këto mund ta përmbysin e Tiranën. Dhe prandaj ju pyeta, a do filloj këtë projekt mbas zgjedhjeve lokale sepse kuptoj që këto erdhën në një moment vështirë, ishte shumë oportun nga pikpamja e zhvillimeve politike. Kanë mbetur edhe njerëz vështirë. Jo. E këtë koncept i keni doktor vështirë? Jo, s'është fare vështirë, s'pari një herë. Duhet të them se sot PD-ja ka dëshmuar se është me hapur se kur dhe me ma tolerante se kur për debatin. Vetë primaret e zhvilluara janë niveli më i lartë në një forcë politike i pranimit diversitetit, i pranimit të pluralitetit brenda saj në procedurë. Dhe mund të them se përveç se rastet tepër të veçanta janë toleruar shumë mirë. Në qoftë se një njeri bën një akt ndaj një tjetri, ai është akt individual dhe nuk shpreh në kategorike absolute as frymën, as kulturën, as tolerancën e forcës politike. Një akt i veçantë, i papranueshëm. Sigurisht ka njësisht i papranueshëm. Fantastik. Po, i papranueshëm. Po, ato amaja, ato ekzistojnë, si që edin, për fakt të keq, kudo. A më thonë. Së është një... Dhe, përsa i përket problemit të dytë, PD-ja po punon, ka kriju departamentet, dhe në departamente janë me qindra intelektual të shqyur, elit e fushave të ndryshme. PD-ja ka kriju një departament të brengenit dhe ekselencave me personalitete që shqiptare që janë jashtë vendit, të cilat kanë filluar të dëshmojnë, të jenë vibrant dhe të dëshmojnë vibrantarinë e tyre. Ka një gjë, dy gjëra janë këtu në rritën. E para një herë që nuk është arritur promovimi sa duhet i asaj që është bërë, që është reale, e dyta duhet bërë shumë më tepër. Dhe kjo, me këte, mund të them dhe mandam tonë, për këte çështje. Kështu që PD-ja mbetet e hapur, mbetet, do jetë edhe me hapur, do bashkëpunoj me më të shqyurit në vend, më të shqyurit jashtë, krim një elite, se Edi Rama shkatroj një elit të majt. Sot nuk ka elit të majt, ka grabit qarë të majt. Kur i shefti ata, kishte një elit të majt, nuk mund të mohohet. Ai ishte si ishte, ai pararë si ti, po disa personalitete i kishte, rrëdh vetës, e vërteta. Kurse kjo çfarë ka, ka një ekip që në variantin më tragikomik të kujton bodyguardët e Gaddafit. Po, po, ai ka partinë konsolidimit. Prit një minutë. Jo, konsolidimit, s'ka parti fara ai. Ai ka vetëm vetë, ai ka doktorit të konsolidimit. Prit një minutë. Tani pse them këtë, e them me dhimbje. Bodyguardët e Gaddafit kishin disa. Po jo, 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 më falni minutë. Po e them me dhimbje. Pensi ndrynë. Sepse ai rrinë flet fjalë në parlament. Që ta themi gjë unë. Ate që ka thënë në parlament, ati si falet kur? Ja, si thësë, nuk thënë në parlament, je kryeministër ti. Nuk mund përdorin shtë një gjutë ati. Parlament nuk keni dhe një gjepa, thënë, doktor? Gjepa, thënë. Unë kur? Më gjajnë. Më gjajnë fjallë të doktor. Më gjajnë, më gjajnë. Doktor. Ato që ka thënë, si ka thënë kush kur në botë. Gjera të frikshme, para kam. Që do ishte... Kemi dëgjuar ne nga aty, doktor? Jo, jo, nga unë, jo. Mua më shritur mërqian, që kam dëgjuar nga parlament. Mund kesh dëgjuar epitet e parlamentit. Mund kesh dëgjuar epitet e nuk. Po kur ato fjalë? Ylli, ylli, ti kam thënë kur ato i kam thënë ato. Tjerëve u ka ngrënë mëlçin llafi juaj aty. Ylli, jo, tani doktor, nëse më lejo, do ta theksoj këtë pjesë. Po konkludon se jam se edhe lot më thonë se ka qenë fushat. Mbarova, vetëm një gjë do të them. Thuaj. Me që po flasim për këtë pjesë, nuk ka rëndësi se çfarë ka thënë njëri, çfarë ka thënë tjetri, nuk është justifikuar për askënd nëse është thënë. Dhe një nga gjërat do të bëjë sot politika është pikërisht kjo gjë. Nëse është thënë drejton. Po, jo, jo, në qoftë se është po, këtë thash, në qoftë se askush, por po them, një nga gjërat që do të bëjë sot politika, duke pasur parasysh se shoqëria shqiptare është shumë e ndarë, është bërë shumë cinike, është bërë shumë e hidhur, një nga shembujt që do t'japi politika është pak qytetari në bërjen e politikës, qytetari në zgjedhje, qytetari në debatin politik. Dhe sot është në interes sidomos të Partisë Demokratike të opozitës
që ta përqafoj këto vlera, sepse me këto vlera do bëj një kontrast. Po marrohet tani se jam ngjitur se nuk ndodh kjo gjë. Kaq pra. Se ti po kërkon gjë të çuditshme. Po kjo është drejt, jo ka të drejtë. Jam të drejtë, ke po as pranon debat deri tani. Ai nuk pranon debat. Po pranon debat. Dakor, dakor. Ai problemi. Ai ka vënë Velia, Velia ka kërkuar debat. Kjo është më e madhe. Ore, pse se pranon Velia? Këtë pranoj. Debat. E ikën ai dëfshije dhe Velia. Pse se pranon Velis? Doktor, po këtë Gazbardi që doli në fushat pro kandidatit tuaj, si u duk, ka një ndryshim qëndrimi me Gazbardin? Gazbardi nuk është dyshja, dy janë dy. Brava, Alibasha, Alibasha janë... Ha buk veç Gazbardi për ju, apo jo? Po më ndryshë me ndonë tani, sigurisht. Gazbardi nuk është, nuk e kam klasifikuar kur me bravën Alibashën. Jo. Tani... Mund të ketë qëndrime të ndryshme nga unë, mendime tjera, është i lirë. Lenzi dhe konkludojmë. Pyetje, doktor, nëse në të gdhirë në 15 maj, me vetëm 26 deri në 28% të votës në proporcional, Edi Rama merë 25 bashki, që dëshmonë qartë e para njërë që opozita kundër Edi Ramës, opozita qytetare kundër Edi Ramës, është më e madhe se opozita që drejtoni ju, ty të pëlqen me këto, jo, unë do t'ju ajap këtë fletën ta merrni me veten. Jo, nuk marr ushtrim, marr përqindje urtë. Sepse ju afroni ndryshimin, por afroni po të njëjtën ofertë të 32 vjetëve më parë. Në rast të tillë, çfarë do të bëj Sali Berisha? Do të ik, do ta pranoj dështimin? Ali. Apo do thotë si para arsi... Pyetje minë shumë. Apo do thotë si para arsi, beteja sa ka filluar. Pyetje shumë e drejtë. Gjithçka lidhur me ardhëmrinë e Sali Berishës është e fiksuar në kushtetutën e Partisë Demokratike. Votbesimin në... Nesër kryeministër është e fiksuar në kushtetutën e Shqipërisë. Unë jam njëri ligjit. Ato që thotë statutit të garantoj që do t'i respektoj me rigorositetin më të madh. Ato që thot kushtetuta nesër kryeministër, do t'i respektoj me rigorositetin më të madh, siç kam respektuar. Kështu që unë me mua e keni thjeshtë ju atë. Nuk të thot gjë, thot kështu, i thot gjitha këto kështu, i thot shumë në rregull. Kjo është e vërtetë. Tani, por ai po the kaq bashkëri, Mori Saliu ka Sali Berisha kaq i fituar quhet. Që jo, nëse i merr 25 bashki përfshi qytetet kryesore të Shqipërisë e Tiranës. Tani, meqense po hyn te këto, me shifër, ja unë do t'ja në 32 vite, po të marrish diskursin tim, kur nuk do gjesh përqindje në parashikim, dhe kur nuk do gjesh numra në parashikim. Gjithmon ka njerë të partë, doktor. Gjithmon ka, po ja që unë nuk jam profet. Unë ruaj atë... Ke dhe një përqindje të shkurë. Profet, po qeta është kurur. Pala tjetër në PD, kjo pala që është e voglë, pretendon që pati përpjekje që të dilin me i kandidat dhe me logon e PD-s, por ka refuzuar Sali Berisha, thot e i, po deshe të ajapu, në? Por nuk e ta zjadim, ka dekleruar Ali Beje. Do sinkronin, kita shikosh, thot, Berisha nuk në lej, nuk ka dashur se ne kemi dashur të bashkojme. A ju thot ato që i vinë nga zyre e fukës. Nuk jam lënë orë burdo. Ti thua fuga e mëson këte, a? Nga rama, nga rama. Taulanti. Sak si është Taulanti, edhe mund të faktojmë Taulanti. Ti dhe Taulanti ka shkuar. Taulanti shkuar, po. Tani, kjo është Taulanti, se Rama direkt së mund të përse. Taulanta i vëndet. Rama merë, po, se i Rama e... Atere, unë kam edhe... Tani, doktor, ju keni patu një karierë, karierë më të gjatë politike, me thënë drejten. Jo në pushtet. Jo në pushtet. Gjusmer, po këtë pushtet, të loj tje, shiko, unë që kam qenë në brëndat gjithë koridoreve, dita një që këtë që ne kemi sot, ti thua si duashë, po ti e ke ndërtuar, në filim. Themelet e kësë... Jo, ka një më vëmën tjetër, që unë edhe në opozit po japë tonin jetës politike. Kjo është... Po dole, ne jemi të sigur që ti e bëngë... Ska ime që Edi Rama... Edi Rama bën veglen e Vučićit këtu. Nuk është përgjësia ime. Doktor, që Tirana do ishte shumë monotone, pa pranin tuaj, do ishte një e pa diskutuar. Po shkon veta e zvoglon veten e bën veten vasal. Jo, kemo të gjitha. Jo, më ju një falë minutë, por në qofë se ti ketë gjithë mundësit për të qenë një njëri respektuar për vendin tëmë dhe janë tari natër dhe shkon e fut veten në shqetullën e Vučićit,
Po sigurisht që ti mbetesh zero faktor. Ta i ka gri këta. Kur do? Tarët ta i ka futur në xhep dhe ai fut në xhep për pasher dhe këta mo. Ndërkombëtarët e mdhënë. Jo, jo, ora, atë ka futur e di çan porta a porta apo jo? Nuk mund tha, nuk ka kuptim tha antarësimi i Shqipërisë në BE pa Serbin. Tani, shiko doktor. Jo, edhe u bori përgjigje. Doktor. Jo, tani ju e kam këtu. Më je gjati BE-ja në kontakt. E kam këtë unë. Është në kontekst. E kam këtë, por vasal më. Më je gjati në politikë. Por aga thjet vasal. Sigurisht. Je ti unë para pas atë ditë me rumin ti ka ikur. Jo, nuk kam, po do jem më jetë gjatë. Jo, ti jesh më. Do jem po. Ore ti jesh, ne dim, duam ti jesh me jetë sa më gjatë. Tani, të shojmë një sekundë vetëm të ardhmen. Ja ikën këto zgjedhje. Ja ikën dhe zgjedhjet e Abileke vitit 2025. Në vendin tonë duke sigur askush doktor more nuk të lëvisë njëri nga ky vend fare. Dhe pastaj del edhe Edi Rama, që edhe ky ka mbi 20 vjet. Dhe thot, pritës. Ju ka 25 ky, 24. 24, në pozet dhe thot, për para, shikojmë për para, thot, sepse ka, ka më pak vite nga ju. E mori Gjosh. E kuptonë? Në prill ka bërë 25 vjet. Si bëhet kjo? E mori një herë Gjosh Papandreu këtë iniciativë. E mori Gjosh? E mori, mbeti aty ku hinsi. Mbeti. Mbeti 2%, po e marr u thali. Iku tha se. Po Gjosh iku me votime. Humbi e mori. Shkoi pasoj. Ore, prandaj këtu është rikthimi i Papandreu është rajoni. O zotri, rikthimi është thirrje, zoti Rakipi. Rikthimi është thirrje. Gjosh Papandreu është. Po më thon ti Gjosh Papandreu. Çu do vazhdoi? Çu do vazhdoi? Si çemi? Thirrje. Rikthimi është thirrje. Dhe jo vetëm e jotja, po edhe të tjerëve, se jotja mund tjetë, mund të kenë shumë dëshirë, po s'dalin do të tek dera. Nuk dalin. Ha, jo, është të këthiri, do tjetë thiri e tjerëve. Doktor, jemi dakord dhe besoj që kush me ndonë të kundërtën, ja fut kotë edhe ka i nga realiteti që ju jeni njëriu që zotroni Partinë Demokratike, thiri, thiri. Keni njerëzit e Partisë Demokratike, militantët e bazën e gjithë shka tjetër. Problemi është diçka më tejë se kaqë. Doktor, a keni menduar në njëherë që mund të bëni më mirë duke lënë çuna të rinjë si Belindi, kush mund të jenë gjithë kjo brezi ri i demokratëve? Ore, ta tentoj njëherë vetë këta pa prezentuar. Belindi bëllet fare, o zotëri. Po një sekundë. Bëllet partia fare. Ta bëjt naive pytje. Bëllet thuaj, ma thuaj, adhuri. Ma ta bëjt naive. Doktor, sikur të rigjeshit këshu dhe t'i dini njëherë këta në garë, ore, ndoshta njerëzit mund t'i pëlqenin këta dhe rëzoni Ramën brenda 24 orësh. Ta provoj me Lulin. Ta provoni. Jo, Lulin e caktoi doktori. E provoj. Lulin e caktoi doktori. Tani edhe e mbështeti, edhe e mbajti, na e dha edhe 5 shesh neve, tani, që ndikonim edhe që thoshte. Po pse Denis? Po pse këtë Ramën? Të garantoj se doktori s'ka caktuar kurrë Lulzim Bashën dhe s'do caktoj kur pasardhën e tij. Okej, okay, po këtë e pranojmë që kështu do të thotë. Faleminderit. Ne kemi perceptimin pra se thotë ai se. E ke, po un po them. Dhe un nxeva un me ty. Un po them këtu në mënyrë absolute jo. Po, çfarë kam bërë un them un ty? Kur ai ka fituar, un e kam mbështet plotësisht. Po ai ka vetëm humbës po doktor. Kur do? Ai vetëm humbje ka pas. Tani erdhi koha që doktori social të në 2017-ën i kam thënë në zyrë duhet japish dorëheqjen. Sepse humbja jon kjo humbje është më poshtruesja që ka regjistruar PD-ja ndonjëherë. Po 2021-shit hyt bash pastaj në pallat kongreseve. Jo, jo. Dhe tani se jo. Të vështot. Po çfarë u thash gazetarëve? Ever say never. Pa atë doan nuk është tjetra e historisë. Doktor, por un nuk i thash në 2021-shin se i kisha thënë 2017-ën dhe e kisha të qartë që ai sipër të dorëheqen. Dhe absolutisht do kishte proces për të. Cil do ishte, nuk e di. Tani, doktor... Tani, a u pa, mori rrugën që mori, por a ju më kryetar nuk mund të rritë, të paktën që unë ta mbështesja nuk mund të rritë, sepse humbi në mënyrë poshtruse. Doktori tani të thotë... Erë, 2017... Me mendoj që doktori tani duhet të thotë... Lenë si kishe një gjithë rënsishme, apo jo, të thosë? Jo, asë një gjithë... Po ke një gjithë rënsishme, thue? Jo, fare. Jo, thue? Audiencin. Atëre, shumë shkur, doktor. Po. Qarë do nëzirnit juve në vënd të... Po të ishit në vënd të Belos? Në vënd të gishtave të Belos? Belos. E thatë atë. Qarë? Në vënd të ti, unë do kisha nëzirë një gjithë tjetër. The. Jo, në thash, e kanë pak gishtin se meritojnë huri. Je, tamam, tamam, ah. Se e keni... Ora, i më mirë të ti të zhveshur se sa... Ata që mirë të zhveshur se sa kishtë... Fani minut, të lutëm. Ata që vjedhin qytetarët meritojnë ekurat. Ata që vjedhin qytetarët meritojnë të shkojnë në burg. Edhe e këteme... Ata janë autor të kësaj drame që Shqipëria se ka përjetuar dhe me këte... Ore, Belu Andosha ka bërgabim për atë. Qartë i thush një njëri ju, mordi, që thot kam bjedh 1 milion pëmë. Si, mordi, kujti jo thot banorit kërë qytetit?
sigur të jenë me sjetën. Marrësh edhe pemët e Serbisë, nuk dalin hektar tok pyll. Dhe ka vjedhur paratë 1 milion fidaneve. Ka ble fidane, ka ble pishën 5500 euro me faturë, kam tu faturën. Kësi më mund pranohet a jam të apjo? A ka njëri që... Më fale, dhe pastaj thot, ja u rrita unë çmimin, thot atyre. Po ku të blejnë apartamente ata që i rjep në këtë mënyrë? Që vend taks antikushtetuese. Arsimin e kanë falas, po jo në Tiranë. Në Tiranë u ka marrë 22 milion dolar, euro, ja, se i ndalë me dirame, se s'më të bëjnë kur. Pyrët e këtë e thënë. Po jo më kjo është e vërtetë. Ja që peret, gjove. Jo, më kjo është vërtetë. Jo, më kjo, doktor, ishit kandidonet juve për Tiranë. A e dinti, më falë, të mund ty. Kandidonet juve për Tiranë. Sot, a e dinti, si joti, që të gjitha dosjet mbyllën në spakt, sot, am të apjo. Që të gjitha dosjet. Ka quë kontrolin shtetit dosje për... Tani, doktor. Për këte, që flenë biku foma, kjo, si që otë kjo Ministret e Shtetsis, Manastriliu, të të mërshme, të rënqetshme. Vullën, tani, doktor, ju të si betë se... Edhe e mbyllin, gjdo gjë mbyllin. Ne e botuam këtë. Atër qëri mbetet, demaskimi publik. Mose vazhdo më lenë se... Pra na e kanë zjerë gishtë ato, a i baj mund kësë zjerë hurin me mirë për ta, se sa gishtë. Doktor, se këta s'ka drejtësi. Nga shumë njerës që në shkrojtën në Facebook dhe këshu, kur e nëzorëm në njoftimin që kemi doktor Berishën sot, ta në revulla si do bet, e marin vullin këta apo jo? Se vullin nuk është gjë e vogë. Do marin pushtetin, thuju. Pushtetin, pastaj vullat merr dhe vullën e tjetër. Pushtetin, thuj, e kanë sigur do përmysin monizmin dhe Edi Ramën. Kjo është përgjigja, thuj. Okej. E kanë marrë faktikisht. Atëre doktori thotë, po japin drejtë doktor, fjala e fundit në opozita. Ti u thua njerëzis demokrate, fjala e fundit tani çfarë u thua atyre ti te emisioni ynë? Se jeni në zgjedhje. Demokratëve një mirënjohje të pakufishme për elektrizimin që keni krijuar në mbar Shqipërinë. Në këtë fushat epike, do të thosha, për karancia e saj, të vazhdojmë me moton tonë duke trokitur në çdo zemër, në çdo port, në çdo derë, në çdo kafene, në çdo tovolin, në mënyrë që të bashkohemi, çfarë jemi, demokrat, pa parti, socialist, të gjithë përveç sekti trilinjes, që përbën sektin më të degraduar, më të degeneruar, më të shnjërzor që kombi ka panë tërë historinë e ti. Ju përshtesë për zemërsisht të gjithë dhe u falënderoj shumë. Hidrocentralisht, doktori. Doktori e dha mesazhin. Po lera lezi tani se... Po që nga njëri abicim e sot ke prishur... Jo, ma nuk e ka prishur. Prishur gjusë në emisionin. Jo, sigur. Jo, ma jo, mirë shumë. Doktori e dha mesazhin. Edhe një e kja shkojnë fare. Paka shumë me këtë forcë dhe me këtë si hidrocentralë, si thot Lenci, me këtë fuqi e ka dhënë në këto 33 vjet, ne doktor të urojmë që të fitore. Unë ju falënderoj edhe ju ftoj të votoni për bashkimin për fitore, të votoni për Belin Kliçin dhe ju garantoj për Belon dhe jo për Belon thua. Për Belon, po, votoni për Belon, vota për Belon është vot për të ardhmen. Vota për Belon thotë është vot për të ardhmen. Po. Tani këto kishim, ka që kishim, ndoshta në ndoqët, ndoshta nuk në ndoqët, por në kanë ndjekur, doktor, në kanë ndjekur shumë njërës. Ata që në ndoqët, mirë njërë. Në kanë ndjekur shumë njërës, unë ju falendroj shumë që në ndoqët. Se amini, faleminderit, kolegë dhe mi këtu faleminderit, doktor. Natë e mirë. Në rejtonë. Natë e shumë. Natë e mirë. Do shifemi. Po kush, në New York është? New York. New York. Këte ke aty da mi, afer blinkes këtyre. Se këtë e afer blinkes këtyre.